Mirëmëngjes të gjithë, duke uruar një fillim javë të mbar, edhe një javë të re. Në fakt kemi një transmetim të ri edhe këtë ditë të sot me të kësaj ditë të hënë të datës 4 gusht, ora është 6. E mëngjesit do të jemi së bashku në Mëngjes Express edhe në këtë ditë të 4 të gushtit. Së bashku në këtë orë të parë, në fakt si fillim për t'i dhënë startin e parë këtij Mëngjesi Express dhe më pas për të kaluar në pjesën e të ftuarve nga ora 7 deri në orën 9. Si fillim do të mbetemi tek një rezume, tek një pasqyrim i të gjithë lajmeve që vijnë nga dita e djeshme. Janë të shumta, edhe pse në fakt të mendosh që ishte një ditë e diel, janë informacione tepër të ngarkuara, të cilat pra në fakt bëjnë që gazetarët i kenë punuar në full time edhe ditën e djeshme. Gjithsesi, pas siglës, neve do të zbulojmë se çfarë shkruhet në faqen e parë të oranews.tv për gjithë ata të cilët nuk kanë mundësi ta klikojnë, por edhe të shtypit të ditës i cili publikohet për këtë mëngjes së sotëm. Do të shkojmë së bashku shtypin e ditës për këtë mëngjes të sotëm të datës 4 gusht 2014 për të parë pikërisht çfarë shkruhet në gazetat më kryesore të cilat publikohen në vendin tonë. Por si fillim do të ndalemi tek portali më i madh i lajmeve oranews.tv, i cili hapet me lajmin vjedhja e Thesarit Berisha, heshtim se s'duam të destabilizojmë sistemin bankar. 10 ditë pas vjedhjes së Thesarit të Bankës së Shqipërisë, ish-kryeministri Sali Berisha ka reaguar për herë të parë në lidhje me këtë skandal. I imponuar dhe në impresionin e komentuesve në rrjetet social Facebook, Berisha ka cilësuar si një krim të rënd. Në rrjetet sociale, thirrje për protesta sot të ndërhiqet guvernatori. Protesta është parashikuar të zhvillohet në orën 12 para rezidencës së Bankës së Shqipërisë tek Sheshi Avni Rustemi. Fotoja shpërndar në Facebook kundër guvernatorit është fotoja barazit të cilin e shikoni në përmjet website-it. Në fakt, në pjesën e dytë të programit ton do të flasim përsa i përket kësaj çështje. Spartak Ngjela, fullanit jep dorëheqjen shko përballu me drejtësinë. Spartak Ngjela i kërkon Ardian Fullanit të jap dorëheqjen nga posti i guvernatorit të Bankës së Shqipërisë dhe të përballet me drejtësinë dhe shtypin që të fitojë dinjitetin ose të vuaj akuzën. Media serbe në Shqipëri si në Miami. Në Shqipëri si në Miami, kështu është cilësuar vendi ynë nga agjensia e lajmeve serbe Mondo.rs. Sherr në dasëm mes krushqyve për një kompliment plagoset 21 vjeçarja. Një sherr masiv mes familjarëve të dhëndrit dhe krushqyve prishi atë që quhet që duhet të ishte dita më e lumtur për një çift të rinjsh nga pasuqani dhe la pasin të plagosur me armë zjarri. Matura 2014, sot nis plotësimi online i formularit A2 si dhe ku kryet aplikimi. Kapin drogën e armët që u tentua të nxirrshin nga Lazerati, u ikën trafikanti. Reforma territoriale, Krasniqi, mazhoranca, pazare, politike. Opozita, qëndrim jo politik. Marveshja me Qez, PD-t çdo shqiptar do të paguaj 1.1 milion lek nga xhepi. Qez, Braçe i kujton Ramës të Padis Berishën, koha po kalon. Deputeti socialist Erjon Braçe ka reaguar pas deklaratës së Ridvan Bodës në lidhje me marrëveshjen për Qez. Në një postim në rrjetin social Facebook, Braçe shkruan se Ridvan Bodë është vënë në dieni për abuzimet në Qez dhe për këtë nuk ka bërë asgjë. Ku kontrollon task forca ambulantët si kërpudha në mes të kryeqytetit? Në qiell të hapur vazhdohet të tregtohet që nga fruta perimet e derit e prodhimet shtazore. Shijake përplas makina humb jetën 25 vjeçari. Korçë shkatërrohet banda e trafikut të makinave, mes tyre edhe një grek. Shpërdorim do tyre, pa ditën ish kreu i shërbim pyor Tiranë dhe 6 inspektorë. KLSH kallëzon në prokurori ish drejtorin e drejtorisë më falni së shërbimit pyor Tiranë dhe disa inspektorë pyesh për shpërdorim do tyre. Grabitja në Dibër të Madhe, maska që u vra ishte nga Elbasani, 35 vjeçari nga Elbasani, Miljan Elezi, u gjeti vdekur në mjetin Land Rover nga policia e Dibrës në kufime Maqedoni. Minoriteti Maqedonas, ndarja e re territoriale në asimilon protesta. Agenti i rem i FBI-s jasi i mashtroi shqiptarit, dy bashkombasit e tij në Amerikë. Një diel gushti me taksi shqetësimi formaliteti ka vend qëndrime. Librazh dhe përfshihet nga flakët parku kombëtar i Shebenik Jablanic
Brucaj viziton imunët e drogës në Lazarat, Al Jazeera bën dokumentar. Reuters, Shqipëria, vendi tërheqës i Mesdheut. Boksierët kthejnë restorantin në ring, ushqim dhe ujë mbi njëri tjetrin. Majko uron Ladrovicin për detyrën e ambasadorit të Kosovës në Tiranë. Aksidenti tragjik në hecin e mirëditës, PD bën vedia në përgjegjës. Gjoba fiktive e qytetarëve në gjyq, bashkia Fierë dhe kompania e parkimit. Gushti sjell fluks kosovarësh në Shëngjin, vargu i automjeteve shkon 5 kilometra. Durrës në sezon turistik shpërthejnë pusetat tek shkëmbi i Kavajës. Vlorë kapen 24 klandestinë, arrestohen 3 trafikantët shqiptar. Të shikojmë të tjera informacione. Jemi pikërisht nga Ora Sport. Ibrahimović nuk e di nëse kemi nevojë për Di Marian. Vidal niset me Juventusin në Azi. Koalicioni LDK-AAK nisma para lajmëron Thaçin. Do rishikojmë vendimet e fundit të qeverisë. Kinter meti 6.1 ball i merr jetën 367 personave. Bleona dhe Angela tregojnë udhëtimin e tyre luksos. Bleona dhe Angela Martini po kalon një kohë vërtet të këndshme në shoqërinë e njëra tjetrës. Fansat e krahasojnë Dafinën me Lopën. Stresi u shpa luftë të hapur konkurentëve të tij dhe shumë informacione të tjera, të cilat i gjeni në oranews.tv. Le të shikojmë titujt e gazetës shqiptare. Leksioni i Dokles, deputeti socialist, pas 50 vitesh askush nuk do t'i mbajë mend cilët ishin. Rama e Berisha jetua në kohën e Kadares. Ish kryetari i kuvendit këshillon miqtë të tij mos u merrni me politik. Kush nga ne i mban mend emrat e politikanëve të kohës së Naim Frashërit apo Gjergj Fishtës? Këllëshë konflikt interesi auditimin privat të mos e përsaktoj fulani. Prokuroria nisë hetimin pasuror për punojësit e arestuar në faqen 2 deri në faqen në 4. Kushëriri i Karelit kam frik ambasada greke më ka thirur pa pasur arsye në faqen 22. Universiteti Sporteve sot nisë regjistrimi i mbetësve të vjeshtës në faqen 18, datat për sezonin e provimeve. Opinioni i ditës në faqen 19, logjika e mbrapsht e presidentit Maqedonas. Dosier veprimtaria antikomuniste në jug, shqiptarët e arratisur në Greqi, u bën agjent si logut dhe kontrabandist. Në faqen 20-21. Zbaret uzimi i ri qeverisë, informacion shtesë për çdo kandidat që kërkon punë. Zien Krushit në Dasëm plagoset një 23 vjeçare. Urdhën e mjekut, urgjenca dentare privatët si përballojnë. Miss Albania rëfen jetën, Adrola unë një nënë e çmendur që u bëra nuse, suplement në brëndësi të gazetës shqiptare. Do të shkojmë tek gazeta e radhës, është gazeta Dita, e cila sjell si krye artikull Qerataj dënohet shefi i kabinetit të Spiro Kserës, zbaret dosja e plotë e abuzimeve, si u falsifikuan dokumentet, si u bën ta i presion vartësve që të firmosnin. 3.5 vite burg për Kreves Bitron. Botohet dosja e detajuar e gjykatës, vendimi i datës 27 korri. Vërtetimi i marifeteve me tenderat e reklamave televizive dhe pretendimet e avokatit në gjyq, dënohen edhe bashkëpunëtorët, por në lërkaq Bitro ende vazhdon të jetë i arratisur në faqen 2 dhe në faqen 3. Hapen procedurat e aplikimit për fondin e ekselencës 150 milion lek. Ministria e Arsimit aplikuesi fiton bursën nëse pranohet në një nga 15 universitetet më të mira të botërore. Raundi i parë i pranimit të kërkesave mbyllet më 15 gusht, bursa dhe për administratën. Papa Ilia Zegali, historia e radhe priftit të partizan në dosier në kuadrin 70 vjetorit të shërimit, kush ishte njëri i fesë dhe adetari që ra dëshmor në luft në faqen 14 dhe 15. Pse unë jam me lavdrim muajgjirin nga Fatos Mahmutaj. Kurthi i simpatizimit të muajgjerëve nga Alqi Koçiko, në brëndësia që i mara nuk është qëndra e botës, flet Berisha dhe vjen era Gërdec. Ekonomi, Luneda Sufali, 70% më pak subjekte kazino. Lojrat e fatit, një vit qeverisje, 36 milion dolar më shumë në arkën e shtetit.
Aktualitet, Lazarati vazhdon të vjell hashashin e fshehur, kapen 500 kg në faqen 9. Këto ishin një kryesor të gazetës Dita, do të ndalimi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Mapo. Legalizimet si ndryshon tarifa me çmimet e reja të tokës, bardhen pagesat në vlerën e tregut. Qeveria ka përcaktuar që sipërfaqja e oborëve të shtëpisë të palegalizuara të paguhet sipas hartës së re të çmimit të trojeve, po me këtë vlerë legalizohen edhe shtëpitë e dyta. Bonuset dhe çmimet tavan dysheme ulin vlerën e faturës vetëm për sipërfaqen ndërtimore në faqen 7. Në Brëndësi, Berisha për vjedhjen e konsideroi një krim të rënd, por opozita nuk nxit destabilizimin e bankës në faqen 3. Bode, marrveshja me Çez, shqiptarët do paguajnë 1.1 milion lekë secili. Afër dhe larg, kush do të akuzohet për krime në faqen 2. Marto dule të mos ik nga majoranca, asnjë reformë s'po të jetë e përkryer. Intervista deputeti minoritar Andrea Marto fletë për negociatat me qeverinë që sollën kolegjimin për 5 komunat Delvinës dhe Sarandës dhe i bën thirrje PPD-s të mos largohet nga koalicioni. U plusua pjesa më e madhe e kërkesave s'mund të kushtozojë, kushtozoja votën time. Shokët braktisin në kufi grabicin e vrarë të Dibrës së Madhe në faqen 8. Legjenda e gjirit të haruar shqiptar që premton shumë. Gjiri i Porto Palermos sillet edhe një herë në vëmendje për turistët e aventurës, por këtë herë nga agjencia britanike Reuters. Reportazhi zbulon me mjaft finesë arsyet se pse duhet të vizituar në faqen 6. Argumenti i Jorgaqit fëminor Kadare ka vend deri në letërsin botnore nga Ardian Dreca. Ngërç nga Bujar Kapexhiu do rishikoj dosjet legalizim alpinistik, është kjo karikatura e ditës së sotme. Lecojmë titull kryesor të një titër të përditshme, do të ndalimi me gazetën Në Shekulli, shkruhet në faqen e parë të kësaj gazete, Basha bllokon votimet në Partinë Demokratike. Kreu i PD-s vënon procesin për zgjedhjet në 3 degët kryesore të kryeqytetit. Mungon mbështetja demokratëve për kandidatët e paracaktuar. Koordinatori Njësisë 5, Tretan Sheu, premton zgjedhjet sot, tre njësit ndikim të madh në zgjedhje, në faqen 4 dhe në faqen 5. Bankat e Aratisurit të akuzojnë njëri tjetrin, dëshmit, varcit dhe shefat pasojnë përgjegjësit, prokuroria bën gati ndalime të reja. Intervista ndoka, PD bojkotoi kuvendin pa u konsultuar me ne, në faqen 5 intervista. Buk aksidentohet shoferi i hecit të Gjegjanit, bie në gremin në faqen 7. Kur Çezin e komandonte Dora e Saliut, opinion nga Arben Isaku në faqen 9. Reportazhi Al Jazeers bulon Lazaratin, fshatin pa drog dhe pa rebel. Gjyqi ambasadori Lir Gjoni kërkon rrogën e vitit 2010 nga Topalli në faqen 6. Sarbjana Mazniku, zëvëndës minister, ullëm kuotat pasi umbyllën programet në faqen 14 dhe në faqen 15. Hetimet në Elbasan, viktima e grabitjes, familja denoncoi zhdukjen, detajet e reja mbi 35 vjeçarin që mbeti viktim gjatë grabitjes së dhunshme, Miljan Elezi, alias Artur Tafani, ka qëndruar për vite me radhë në Greqi, në faqen 6 dhe 7. Superkupa trajneri flamurtari trofeun për ditë lindjen e Gjikës, në faqen 23. Ishin titujt e gazetës Shekulli, do të ndalimi në titujt kryesor të gazetës Standard, për parë se çfarë shkruhet në këtë faqe të parë. Krushti qerë në dasëm të dehur, nxjerrin në armët me styre plagoset 23 vjeçarja në faqen 5. Paketa ligjore, si do të ndryshojnë pensionet për policinë e gardën, 100% shtesë pagë për byron kombëtare të hetimit, lexoni më shumë në faqen 2. Grabisi serial i femrave, një 33 vjeçar në kryeqytet, vidhte çanta dore, celular në mes të rrugës, arrestohet. Një 33 vjeçar është vënë në pranga ditën e djeshme pasi dyshohet se ishte grabitës serial i femrave të pashoqëruara në rrugë. Arrestimi i tij u bë mundur nga afektivët e njësisë speciale Shqiponja. Personi arrestuar në flagrancë nga efektivët e kushtetit është 33 vjeçari, pra që grabiste femrat të cilat esnin vetëm. Kronikë në faqen 5, lexoni më shumë për sa i përket këtij artikulli. Vlorë kapën 24 klandestinë, arrestohen 3 organizatorët e trafikut në faqen 5. Puk
Në faqin 4, humbë kontrollin dhe bie në Homner furgonin plagoset 47 vjeçari. Letra për Krujën në 1956, kur misionarët në Itali u mësonin Shqipen me abetaren e Mustafa Krujës. Skandali me parkime zbulohet skema e mashtrimit me gjoba të mëdha në faqin 6 dhe në faqin 7. Mistere si u krijua jeta nga njeriu i lashtë, kush ishte duku dinosaurët në faqin 13 dhe në faqin 17 suplementi. Sot protesta në rrjetet sociale, thirrje për dorëheqjen e gubernatorit Ardian Fullani. Operacioni në Gjirokastër, sekuestruan 500 kg drog dhe 2 kalashnikov. Kronikën në faqin 7, intervista jo seksi mbret. Këto ishin titujt kryesor të Gazetës Standard, do të ndalemi tek një tjetër përditshme, është Gazeta Tema. Skandali kompania auditit të Bankës së Shqipërisë me licencë të hequr në faqen 4, po ashtu në këtë faqe të parë, shoqëruar me postin e shpërndar në rrjetet sociale. Al Jazeera në Lazarat, emision për besimtarët musliman në faqen 3. Antena për në familjes, grupi full, umbush, përgatit 10 propozime për protestën Fullani. Tërheqje e pjesëshme e trupave izraelite në faqen 14. Një teatr i ndyrë në faqen 8. Sali Berisha shantazhon shqiptarët të mos ngrihen kundër Fullanit në faqen 9. Çoni të dekun në faqen 9 po ashtu. Ardian Bitaj u vetë dorëzua në prokurori, nuk u zbulua nga auditi. Zgjedhjet në Partinë Demokratike, paraqësia me listat 20% anëtarëve nuk përfshihen në procesin e votimit. PD gati koalicioni me Dulen dhe Omonia Idrizi jashtë koalicionit opozitar. Ishtë një kryesor të Gazetës Tema, do të shkrujmë sërish të kënjitër e përdiqme, kësa e të Gazeta Telegraf, mjeli serb i kapshëve, buka që helmon shqiptarët. Skandali prekosh, mjeli kancerogjen serb e rusë, përdoret për kafshë, e duhet grobosur, konsumohet në Shqipëri. Si funksionon mafia e drithrave, rreziku për konsumatorët dhe pa fuqia shtetit për balbosve të mjelit vdekje prurës në faqen 2 dhe në faqen 3. Lëfimi i mbretit të Romëve të Shqipërisë, Gurali Medani, si erën, si dhe ku jetojnë Romët në vendin tonë, drama që më ndau nga klarineta, përjashtimi i dhunshëm i ekipit të futbollistëve nga kategoria e parë, Dasmatona, vdekja pavare dhe mjeshtrit e muzikës Rome në faqe 14 dhe 15. Gabitja në bankë, Spartak Njela, Fullani, Sheikën në mbretër, çuditëm, si nuk po jep dorëheqjen në faqen 3. Skandali me pronat abuzimi $4 milion me titujt të pronësisë, prangat ish kreut të Aloiznit dhe 8 vartësve. Ridvan Bote, skandali në mafiozë, çdo shqiptar do të paguajë nga xhepi 1.1 milion lek në faqen 2. Aktualitet, formularja 2 për maturantët, rrethet e datat e aplikimit sezoni, prostitutat e xhepistët merrojnë pushuesit, afërtita Tusha, flamurmbajtëse në Olimpiadën 1972. Mozaik në Telegraf, 100 vjet nga krijimi i zonës së parë operative. Olti Gega jam lësh jam po këndoj këngë të jugut, mjeksi dhe ushqimet më të mira për konsum në ver. Të që titull kryesor të Gazetës Telegraf, të shikojmë një tjetër përditshme, jemi me Gazetën Integrimi. Intervista Luan Rama, miratimi i reformës territoriale është epokë e re për shërbim ndaj qytetarëve. Sekretari i përgjithshëm i LSI-së, mundësi të reja për të thithur fonde nga partneriteti me Bashkimin Evropian. Reforma në drejtësi është prioriteti i qenësishëm, padyshim me sfida më e madhe e sesionit të ri kuvendor që nis në shtator, të cilën unë nuk e konsideroj sfidë vetëm të qeverisë apo të mazhorancës, por edhe të gjithë klasës politike në vend dhe të gjithë të shoqërisë. Koment sporti dhe reforma territoriale binjakët e progresit nga Agron Kaja. Ministria Bujqësisë ngrije task force për licencat e peshkimit, ujërave të brendshme dhe për tokat bujqësore. Zbulimi i Shqipërisë një vendi i mezeut që pas izolimit në dekada është gati për Evropën. Matura shtetërore 2014 nisi plotësimi online formularit A2, datat sipas rrethëve. Marrëveshje me policinë për të dhënë fund vjedhjes së një sinjalistikës dhe elementëve mbrojtës në rrugë, ndryshim kodit rrugor për dënime më të rënda. Drejtori i Autoritetit Rrugor Shqiptar, Dashamir Xhika në faqen 2. Dalimi tek gazeta e fundit për të njohur edhe momentin sportiv, jemi me gazetën Gol. Casillas i padëshirueshëm për tifozët e Realit të Madridit në faqen 2. Valmir Sulejmani rrëfen dëshirën për të luajtur me Shqipërinë, por klubi nuk e lejon po ashtu në faqen 2. Agome Hemeti shënon 2 gola me
malmohen, ndërkohë Huazimi Pellegrini konfirmon kalimin e Lampard tek Manchester City. Special One, Jose Mourinho hedh thumba për David Luiz. Keylor Navas, zyrtarisht lojtar i Los Blancos, Real Madrid lajmëroi në mënyrë zyrtare blerjen e porterit. To ishin detyrat kryesore të gazetës Gol, me të cilën në fakt kemi mbërritur edhe në fund të leximit të shtypit të ditës së mëngjesit së sotëm në Mëngjes Express. Pas pak do të shikoni rubrikat e përgatitura edhe për këtë të hënë të sotme, më pas do të ritakojmë në linjën e shëtësime me pas orës 7:30 minuta. Sërish transmetimi tonë drejt për drejtë në Mëngjes Express, ora është 6:30 minuta në këtë të hënë të datës 4 gusht, edhe një herë një javë të mbarë gjithë atyre të cilët vazhdojnë akoma ndoshta të jenë në punë, por gjithë atyre të cilët janë me pushime apo sot kanë nisjet e tyre. Ashtu sikur edhe një pjesë shumë e madhe e kolegëve tanë këtu në televizion. Sot së bashku me Sonin do të presim telefonat tuaj në linjën e shqetësimeve, kështu që do të mirpresim të gjitha problemet e raportimeve të cilat do të sillni edhe për këtë mëngjes të sotëm. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Mirësevgjë zotrim, mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirësevgjë. Nga telefonon? Unë telefonoj nga Mjedita, kryetari i sindikatit të Mjeditës. Ju kam bërë edhe një email në adresën tuaj mëngjes ora news@qmram. E kërkojmë mbështetjen tuaj për grevën e punojësve të hecit në Mjeditë. Është në interesin ton që ju të na mbështeni, por është në interesin atyre punojësve të cilët ka 4 ditë që po bën grevë dhe nuk po mëgjën ati rrugëzidhe nga përfaqësuesit e kompanisë Fermanoglu, e cila po i trajton në mënyrë shnjërzore. Ne kemi marrë të gjitha masat institucionale për grevën, kemi njoftu policinë e gjitha, por do ishte këtë domosdoshme dhe nevojshme mbështetja e medjës suaj, duke pas shumë shpresë të Ora News që do ta transmetoj dhe do ta nënimoj në këtë rrugëzidhje. Zotëria, unë nuk e di se sa të mundur e keni juve, unë me shumë kënaqësi do të mirpres edhe në program për të folur për këtë çështje, nëse juve keni të mundur të vini edhe ditën e nesër. Po ne jemi në mbështetje të punojësve të grevës, nuk kena asnjë lloj mundësie për momentin që të vim në studio, pasi të bëjmë takime të herë pasheshëm me të kompanisë. Atëherë mund të gjejmë dhe mundësi për ta, por do të ishte shumë më nevojshme që edhe domosdoshme që ju të na mbështetni me median atje në vendngjarje, pranë tuneleve, pranë kompanisë, edhe të merrshi edhe intervistë dhe pjesëtar të atyre që janë të dëmtuar, që janë bënë pjesë në këtë grevë, dhe atyre të familjeve të dëmtuarve, edhe të merrshi edhe në intervistë edhe persona punojësit se me çfarë kushtesh pune po punojnë dhe kanë punuar. Tani e kanë ndërprerë punën, po kanë punuar, dhe se si kanë paguar ato punojës me 12 orë punë, me 1 orë, me 1.000 lek ora punës në tokë. Kjo është një skandal i papar. Në asë një vend të botës nuk mund ndodhi kjo, të punosh në tokë me 1.000 lek ora. Dhe me knesin më të madhe, gjithsesi unë do doja që edhe juve nesër të komunikoni me numrin fiks që keni telefonuar tani pas orës 9 me sekretarinë e cila të lidhet më pas me redaksin e lajmeve dhe të jepni këtë informacion për të çuar ftesën, po themi, në një mënyrë apo tjetër. Po, të përshëndesit, falenderoj zotëri atëherë që të lidheni drejt për drejtë me informacionin dhe të sqaroni për sa i përket të situatës. Ndërkohë presim një tjetër telefonat për të dëgjuar se çfarë raportime dhe probleme do të sjellë të raportuar, pra nëpërmjet linjës telefonit 04-234-7577 për të bërë pjesë e këtij mëngjesi të sotëm me gjitha problemet mëdha në fakt që ekzistojnë në gjithë vendin tonë. Ju mirpresim me kënaqësi si çdo ditë tjetër për të dëgjuar pra pikërisht çfarë ndodh, gjithsesi sa u patëm një njoftim në telefonat të parë në formën e njoftimit pra për vazhdimin e protestave me ngjarjen që ka ndodhur. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëserë, nga telefonon? Volim me promocion nga Dolfi. Po. Gjëvesi. Po. Më betë qefi që më duket dhe është në qikë këshu, kontroli dhe artistetit po bëm punë, po dërzon punë, po bëm punë, po dërzon dosje.
e kam të përshqipje. Edhe duke menduar, duhet menduar disa gjera këtu. Jeshtë një zinxhir tjedi. Eshtë ky shteti, eshtë pasaja prokuroria tjera. Po ka një problem në Shqipëri, se vështiro po jo. Ata bravo qofë që po e punojnë. Po që vështiro një fulani, që i këshu ata se një roj i fulanit. Shti lirë ngusht, mërë, dhe si vështirë të qaj, mërë. Shumë vështirës, shumë vështirë. Por eshtë një fyrje mare komtare. Një fyrje mare, jo komtare. E ke fjallën për atë që fa kanë dodo në bankën e shtetit? Unë si qytetar jem shumë i fyrë. Shumë i fyrë. Nuk po flas për ato pleqta, për ato fëmijët e urritur, për ato vuajtjet që bëhesh këj popull. Po mira dhe ari ka bojë dheut. Po ky Sali Berisha mërë bojë dheut. Po ky mërë, po ky mërë burri këtu që në vjera atje që thotë që kujdes me banga me sistem bankar mos në rrini. Që në rrini mërë, që në rrini mërë mërë i mutit. Këtë së është për të në rrini. Këtu është direkt për të arrestuar mërë bërë. Direkt për shkuar. Pa që janë këto mërë, që janë këto i p***lira, që janë këto mërë, kjo të regon që lirë i në ngusht, e redi rame që se zdo të bëjë, se kërës, që se zdo të, se se bëjnë këta natyrisht, gjukata prokurirën, që se zdo të bëjnë këta të thotë ka lirëja që e thellë, dhe është që ke thellë, normal që, se kjo ka dhe një pjesë, ka dhe një steti pjesë, jo kjo vetë, ose në me në të ti më të mirë, po ka në ata që janë gjyër, që janë fotur atje në ta ullira, të ndyra. Mirë, në fakt, sa për njoftim edhe për qytetarët e tjerë, neve sot, në pjesën e fundit fare të programit, në orën 8 deri në orën 9, do të kemi çështjen e Bankës Shqipërisë, sepse në fakt sot do të ketë protesta në orën 12, ashtu sikur e pam edhe në titull të lexuar në portalin oranews.tv, do të ketë protesta. Në fakt, do të mbetemi në linjë për të parë se çfarë do të ndodhi. Kemi ftuar po themi organizatorët për të folur, por në fakt ajo që kanë qenë interesante është një 50 pyetësh që ka dalur në qarkullim, për cilën unë fakt kam folur me gazetarin i cili ka drejtuar këto 50 pyetje Ardian Fullanit, dhe për cilat do t'i lexojmë pra në pjesën e fundit pas orës 8, nga ora 8 deri në orën 9, do të jemi me çështjen e Bankës së Shqipërisë, ashtu sikur edhe me shumë çështje të tjera, të cilat në fakt janë tematika aktuale. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Nga telefononi? Nga Bilishti. Nga Bilishti, mirë se vini. Drejt të problemin e maturantëve. Po, çfarë ka ndodhur? Kam vajzën maturante, ka domethënë është nxënëse e vitës, ka gjithë këto vite. Në problemin e orës matematikës ka ardhur nota 4.5. Kemi bërë ankimin dhe pritet deri në datën 30 për të erdhur ato përgjigjet. Po nuk ka ardhur asgjë, tash do mbushet edhe formulari dhe nuk dim si të bëjmë hiç. E kuptova. Që normalisht nuk janë respektuar datat e ardhjes së informacionit në këtë rast apo jo. Po, në këtë rast ka dhe shumë të tjerë. Dhe të punoj nxënësi gjithë këto vit të marrë këtë shpërblim, nuk e di si do të bëj. Çfarë si ndikon zotëri kjo për vajzën tuaj? Po, në uljen e pikëve. Që që thua që nuk mund bëhet dot studimit në këtë. Nuk bëhet dot korrigjimi si thua më vonë pastaj në rast se bëhet mbushja e formularit? Po, po nuk e di, duhet të vi përgjigja dhe po nuk e di se mund të mbushet, mund të dalë drejtë studimit me këtë notën e ulët. Aha, ju keni hallën domethënë që riskon çështjen e në një shkollë të mirë që mund të merrte në rast se kishte notën e saktë. E kuptova, po realisht cila është nota e provimit që ka marrë? Europe, në dhe provimit ka ardhur 4.5, kur vajzva, në dhe me daljen e përgjigjeve të provimit, sot që unë i kam bërë të gjitha, mund t'i do me thënë pretendon për mbi 9.5 latë. E kuptova. Që që juve akoma jeni në pritje tjera. Që të vi nota, lërë me pasaj që formulari do plotësuar. Nuk e din si do të bëj. E kuptova. Mirë, zotëri, fakti është problem sepse është çështja e gushtit dhe çështja e pushimeve, është e vërteta, po që në rast se leta nuk vjen i bie që ajo do të ngjitet deri shtatorit, po në shtator sa kohë ka për të rregulluar çështjen e shkollës vajzës tuaj. Gjithsesi ne do të kemi kontakt, unë të premtoj që do të kemi kontakt të dhura me njerëz të caktuar në ministri për të pyetur nëse mundet ta shikojmë sa më shpejt si situatë. Ndoshta edhe duke ju kaluar edhe juve kontaktet, duke komunikuar drejt për së drejti me personat pra në ministri, sepse vërtet na vjen keq në rast se do të ishte e kundërta një korrigjim i keq i provimit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Nga telefononi? Nga Lezhë. Nga Lezhë, mirë se erdhe. Kisha vetëm po? Një thirrje
prokurorisë dhe prokurorisë përgjithshme. Do i lutesha shumë që vetëm një herë që po pati mundësi ta zbatojnë nenin numër një të kushtetutës. Si thotë që paralizit jemi të barabartë gjithë. E kam fjallin për të arrestuarit e Lazaratit. Ata janë, po ta marim kështu si shka del vetë, anë ata janë pafashëm. Sepse kur ish kryeministri e pranon me zonë dhe me figurë që nuk ka provë tjetër më të mirë, që unë s'kam desh vetë futëm Lazarat. Pra ka qenë politika ime, pra aje është stimulusi, frimësusi, dhe aje që e ka lehu këtë punë, pra në vend të atyre do të shkuje ish kryeministri. Dhe i lutëm shumë prokurorit, nuk ka provë më të madhë. Për e supozojmë që edhe Gërdecin nuk e ka bon, e Vrasit nuk i ka bon, po këte e ka me zonë kur që s'kam desh vetë. Pra... Dhe më thënë ti thua që është një krimi i kryerë pra në këtë formë. Që ka vazhduar në këtë formë. Ish kryeministri ka pranuar vetëm me zonë figurë, nuk ka nevojë për prova të tjera. Ka thënë që nuk kam dërë, e keni ngjuar dhe ju zoti Besi, që nuk kam dërë vetëm u fut Lazarat. Pra, ka qenë politikë ime thënë. Kjo politikë ku të qënë? Ata janë pafashëm, ata janë viktima të shtetit. Ai do i lutesha që vetëm një herë ta zbatojë atë nenin numrin të kushtetutës, se paralizit nuk kemi të barabartë, ja fusin kët, por që një herë ta zbatojë aman do i thosha. Ju faleminderit besim. Pra, është në fakt se sepse në anën legislative faleminderit për teje për telefonatën. Një çështje më interesante në fakt nuk është se besoj ka shkuar njerëzve në mendje, në mënyrë se si dhe juve domethënë e keni kapur lidhjen, duket mjaft interesante sepse faktikisht ligji njeh krimin me veprim dhe ato të cilën ti nuk vepron, edhe në po të njëjtën mënyrë bën një krim. Do të presim një tjetër telefonat, mirëmëngjes. Përshëndetje? Përshëndetje. Mirë se erdhe, përshëndetje. Shoqata e peshkimit me grep, dëmre, fjertë. Po edhe prapë të liqenë të stijes glasë pule. Edhe do të lëndimën të uaj. Pati dhe të lutem, do telefonosh më vonë, në fakt do t'jap një kontakt që mund të të lidhen i drejt për zdrejti me të në telefon, por nuk e këti nëse kam të mundu të ashtindoshta edhe nga ora 9. Më kupton? Po, është gjithë dhe dalin sekretarës, dhe unë me ty nuk kam folur në vetë. Jo, do të kërkoni që të lidhen me mua dhe unë do t'jap një kontakt një personi i cili Ministri i Mjedisit do t'jap i pati të përgjigje për çështjen që juve keni ngritur. Faleminderit, faleminderit. Po bëjmë 9 muaj që ngrem këtë lloj. E di po unë, kupton vet, nuk është se jeni vetëm rasti vetëm, thuhet që s'digjen pyje, po pyje digjen për jenë edhe, kështu që e kupton edhe vet. Edhe për liçenën sot kishte një dhe për peshkimin sot kishte një informacion, por me sa duket, gjithsesi, të mirpresni një telefonat 04-234-7577. Po. Okej, okay, mirë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë se erdhe, nga telefonon? Po, për emisionin, jem një qytetar nga Kamza. Po. Me thëmë, detën rrim ka disa kohë në Itali, në artë të mi kemi një firmë këtu, që prodhon kështu tuba betoni, një zhurme të mërshme. As një loj pushimi nuk ka, as djelen, as të hanën, plus tymi, plus zhurma, a ka mundësi që sa pak ndimonin këtë drejti. Edhe njërë, zotrina, jep njërë informacione sa ku ndodhet kjo vënd? Ne jemi në Kamës, kjo rruga që thënë nga Valiasi, që shkon nga Valiasi nga Anasi, për është firma në gjitur në rrugën që shkon nga Valiasi. Dhe është në zonë të banuar, dhe më të ndërtuar kjo fabrikë që ndërton të ban? Në masë ty zhur, dhe ditë e dirë, dje pa pushu faret. Edhe beshim sa të pak që mund të në animoni e pak të ati vajt një farë orari, ose ati vajt një farë frontoja duke kësui gukë, të mund me zgjistin e banorve, nuk e di se si që. Faktikisht është drejt për zdreti në rase edhe policinë do të njoftoni për çështje zhurmë e tjera, drejt për zdreti do të parë nëse ka një licencë të shfrytëzimit në atë vend nga Ministria e Mjedisit. Po, drejtën kemi shkuar gjithanë, nuk gjejmë asnjë. Është çështje e Ministrisë së Mjedisit, çështja e zhurmave edhe, më kupton? Edhe këtyre ndotjeve që juve po tregoni, nuk është çështje e bashkisë në këtë rast. Do të parë nëse ka një licencë për të punuar në vendin ku janë, faktikisht. Kështu që e vetmja mënyrë është që të drejtohesh pranë Ministrisë së Mjedisit nëpërmjet ngrisë një ankese. Faktikisht është e mundur të njoftohen të
të gjejnë kontaktet me njerëz të cilët janë pra përfaqësuesit tuaj në një zonë caktuar nga Ministria e Mjedisit për inspektorët, bëhet fjalë, të cilët pra mund të verifikojnë procedurat dhe për të parë nëse është e rregullt ajo firma apo nuk është e rregullt në atë zonë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, Besim. Mirë se erdhe. Nga telefonon? Unë jam Abdullah Muaj dhe telefonon nga Tirana. Po, mirë se erdhe. Pare ditën e shtunë, një teleshikus pronunësuar në emisionin tuaj në lidhje me transportin invalidëve në Durrës. Është vetëm shoqëria e Porto Romanës, natyrisht unë kam takuar zotin Gjelili Pekin e Durrësit, në lidhje me këtë vërtetë. Në zbatimin e ligjit, po edhe të urdhresës së ministrit, po edhe në urdhresës shoqatës së transportit, është vetëm kjo linjë e Porto Romanës, që cilën e ka licencuar bashkia, natyrisht ka lidhur kontratën bashkia, dhe mbas së gjitha problemeve shkresore, institucionale, kjo linjë vazhdon me mos zbatimin e ligjit. Natyrisht, unë edhe ditët në vazhdim, do të presim dhe bëj thirrje gjithë invalidëve të Porto Romanës se do ta bllokojmë fizikisht aty. Të gjithë ato që thim ligjin, të gjithë ato që nuk binden, ne do përdorim mënyrat tona për ta zbatuar ata. Unë falenderoj. Faleminderit edhe për juve për informacionin që sapo na dhatë. Zotri, do të shpresojmë që të keni zgjidhur fakt janë çështje të cilat mbien keq që po ndodhin në vendin tonë, sidomos me një kategori e cila vuan, nuk është se ka kushtet për të paguar dhe autobusin, por gjithsesi nuk e di pse në përgjithësi nuk po gjehet kjo firma e mirë bashkëpunuese me bashkitë edhe pse ka pasur një urdhëres të ministrit. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë se erdhe, nga telefonon? Nga Tirana, po. Po, domethënë, është dhimbshme të fillosh mëngjes me ankesa, me kërkesa, me gjëra, po shumë e dhimbshme kjo që po ndodh në Bankën e Shqipërisë. Më kupton? Ai krimbi, domethënë gjithë shoqëria shqiptare, gjithë trupi i shqiptar është kalbur. Po tani kur të kalbet edhe pjesa më e sigurt që duhet të jetë realisht, më kupton? Vidhen para 100 sapuna kodën Verolës edhe 16 lekësh. Mblidhen topat e parave si sapunë 16 lekë. Është shumë e dhimbshme. Shumë e dhimbshme. Ai fullani e ka shumë të thjeshtë. Dal televizor aty. Edhe thot sa lekë merr, sa pasuri ka, të bëj bilanc, e bëjmë vetë në bilancin e popullit, edhe thot ku i ka marrë këtë. Nëse ai i justifikon të lekë, edhe i 100 vjeta tjera aty guvernator, se nuk u bën nomi se vjetë ato lekat, i se çdo vend ka ajdu. Po është problemi të fullani, vëlla. Ky djali që na del me fishek në dorë, ku është prokuroria, vëlla? Me më gjithë mund një fishek diku në sëndila, në diku aty, të betonë dhe pa 6 muaj burg nuk del. Kush a e del në televizor aty me fishek në dorë, edhe nuk e cënë njëri, fare. Se është djali fullani, vëlla. A kupton? Po shumë e dhimbshëm, unë po flas me ty personalisht se sa me media, se edhe media absolutisht e korruptuar, absolutisht. Përveç teje që s'ke shkum plazë akoma, gjithë, ku janë analistët e famshëm? Ku janë ata që dinin e mbronin popullin? Po jemi sigur që kanë dhëmë bridget më fantastike të botës, ata analistët e famshëm, ata halëgjit, ata halëqarësit e popullit. Kanë humë komplet, është shtukur të gjë, të gjithë kanë pudër, janë futën në dhjëmë, po knaqen, kuptan? Nësa publik, dje isha në Shëngjin, me ato halët tona, 15 vjetë kisha që nuk kanë vajtë Shëngjin. Katastrofë, ajo pjesa nga Shëngjin i dejnë kune, aty du të blokojë shtedi, nuk du të lejnë. Se të kalojnë, aty thot turizm, ku ka turizm aty më? Në falë se të hëngra shumë kohë, sot. Jo, nuk unë po të dëgjoj, në fakt për Bankën e Shqipërisë e njoftova dhe pak më parë, ishte pa mundur që ta na shkaloj, do të kemi një orar saktuar nga ora 8 deri në orën 9, pra në emision, kështu që jemi pritur t'ja për shëtime ndimin tëtë me shumë kënaqësi, sepse është një çështje vërtet që i lëndon të gjithë. Në fakt, kur kam parë dhe fotografit që kanë dalë së fundmi në qarkullim, akoma dhe më shumë çështja është më bëhet më vështirë, më kupton. Kështu që
është të mërshme. Do doja që nga ora 8 deri në orën 9 do të kesh mundësi me kënaqësi, do kemi njerëz të përkatës, cilët në fakt janë marr duke nxjerr se thua informacione, duke nxjerr fakte. Do të kemi një 50 pyetësh që është di realizuar nga një gazetar që unë do ta tregoj më vonë. Ka bërë një 50 pyetësh shumë interesant drejtuar fullanit, kështu që besoj se do të jemi në një orar shumë të përfolur, por do të mbetet ora 8. Kështu që do të presim orën 8 deri atëherë të komunikojmë për sa herë. Po. Vetëm diçka të ta mbyll. Fakte informacione nuk duhen shumë fare. Mos futet përgori as kërkush fare. Dal fullani aty, tulet para teje, para një gazetare dhe thot: "O zotni, un kam mangada ata kalden, kaç kam marr kaç lek rrom." Tash orat e djalit bën kaç lek, ku i mori lek? Nëse ai justifikon, të rriqemi ne i kërkojmë falje si popull komplet. Nëse nuk i justifikon, shkoj me atë tjetrin atje ku në burg. Prandaj do dalë, do dalë se ka lekaj. Se u sun me, po futet kriminali aty kur del mas një viti jo po me mbulesh prova si vllai deputetit jo kështu jo ne nëse me det për këtë popull, me det. Faleminderit edhe të, nëse do të kemi mundësi pra dëgjohemi në orën 8. Ndërkohë do të vazhdojmë të mirpresim dhe telefonata edhe 5 minuta të mbetura në vazhdim. Meqense kemi edhe pak kohë për të komunikuar, më pas do të jemi gati për të shkuar tek pjesa e të ftuarve, që në pjesën e parë do të flasim për rojat bregdetare, për të komunikuar një 30 minutësh pra për prezantuar historinë e dikujt i cili merret me këtë pjesë. Më pas do të jemi nga ora 8 deri në orën 9 dhe pas ritransmetimit të gazetës me çështjen e bankës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, zoti Blet. Mirëmëngjes. Nga telefonon? Yes, un jam këtu në Kino Studio. Po. Edhe deri te posta, domethënë, shqiptare aty, po? Është asfaltuar me komplet rruga. Pastaj që aty deri në lagje shkelin vetëm ujërat e zeza. Kruza aty ku kalon kanali para shtëpive tona, aty e pastrojnë vet, nuk kanë sjell as kosha. Është një katastrofë e madhe, sidomos tash gjatë verës njëherë jemi. E kuptoj. Do bëjnë këto rrugicat kanë përshtypjen sepse janë zgjedhje tash edhe. Nuk e parasysh vetë. Do fillojnë të bëjnë tash, po paktën inshallah i bëjnë me themele, se mos i bëjnë kështu sa për të dhënë asfalt elektoral. Ma tan rrugës andaj është komplet asfaltuar me rrugë. Kurse kthej nga ana jon është katastrofë, shkelin ujërat e zeza. Kanalin e pastrojnë vet. Çfarë janë detyrimet gjithaj kemi i paguim domethënë si lagje. Kurse kur vjen puna për rrugën, rruga është një katastrofë. Gjithsesi zonë kanë përshtypjen se gjithsesi do të bëjnë një kërkesë pranë Bashkisë Tiranës për sa i përket kësaj çështje. Shumë faleminderit. Të përshëndesë, të gjithë mirë. Përshëndetje, më pashim e kalon. Faleminderit gjithashtu. Mirë, do të mirpresim një telefonat atëherë 04-234-7577. Të jemi në telefonatën e fundit për ditën e sotme. Sepse më pas pra si thash, do të flasim mbi çështjen e lifeguard quhen, rrugët e jetës të bregdetit dhe më pas do të jemi me çështjen e Bankës së Shqipërisë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Nga telefonon zonë? Tirana. Nga Tirana, mirë se erdhi. Një pyetje i bëj fullanit. 8 vjet me Saliun është bërë bos. Pse motra e tij mori rrugët e Kurbetit, nëse babain e kishte kaq pasanik? Në kohën e Enverit të gjithë ishin njësoj. Prandaj ku i gjeti gjithat pasuri që në 8-ën ai? Ai 8-ën ishte njësoj si të gjithë tjerët. S'kishte shanse, domethënë që të kishte pak fjalë, se lindte të askush. Te rruga shtetërore më e madhja ishte 10.000 lekë. Po. Gjithë të mirat, mirë. Faleminderit, përshëndes. Ne këtu kemi pyetjen në fakt që mund të lindin natyrisht, si thua, për çështje të caktuara. Siç thash, një gazetar në vendin ton ka realizuar një 50 pyetësh, meqense nuk e kishte dëshirën të ishte prezant, jo se i mungon dëshira, unë dua ta përshëndes faktikisht, do ta prezantoj më vonë. I kam kërkuar paktën lejen për të bërë këtë 50 pyetje ashtu sikur në formën ai ka ngritur. Më duket mjaft interesante edhe nëpërmjet pyetjeve sillte mjaft fakte, si thuash. Dhe po bën një çakullim gjithë të madh edhe në rrjetet sociale. Po e mbyllim këtu linjën e shqetësimeve, do të ritakohemi sërish vetëm pas disa minutash në orën 7 me të ftuarit tan për të folur pra për çështjet e tjera. Do të japim pak atmosferë më interesante pjesës së parë me të ftuarit, sepse do të flasim për vijën bregdetare, si ruhet ajo me të rinj shqiptarë të cilët trajnohen për të ruajtur të tjerët, për të ruajtur pushuesit, shqiptar apo të huaj qofshin ata. Dhe më pas në orën 8 deri në orën 9, siç ju njoftova, do të jemi edhe me çështjen e Bankës së Shqipërisë, kur do të kemi të ftuarit përkatës për sa i përket diskutimit që do të hapim në studio. Ritakohemi pas pak.
transmetimin tonë drejt për drejt ora 7, jemi tashmë në pjesën ku kemi kaluar pjesën e parë informative me informacionet dhe gjithçka tjetër nga ora 6 deri në orën 7, por tashmë do të fillojmë me pjesën e të ftuarve. Dhe ashtu sikur ditën e shtunë, nëse nuk gabojem, kemi patur një telefonat nga dikush i cili telefononte nga jugu, i cili në fakt duke marrë shkase edhe nga emergjencat civile të cilat ishin bazuar gjatë Bregdetit, ashtu edhe ata punojnë gjatë gjithë kohës nëpër plazhe. Dhe në fakt kam në studio të ardhur nga Saranda dhe mos nga Ksamili, së është pak më larg. Shumë drejt theksohet në fakt. Kemi pikërisht Florian Nakuçin, i cili që në vitin 2006 ka të regjistruar dhe ka licencën për të përgatitur njerëz të cilët të jenë të aftë për çdo lloj situate të krijuar në det, ndryshe quajtur lifeguard. Mirëmëngjes, të mirë se erdhe Florian. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Besoj se do është bukur në fakt kesh një lloj pune të tillë, një punë interesante, jo shumë e paguar, ashtu si mendin ton, po ndoshta edhe në Europë, edhe paktën ato në Itali që kemi përballë, nuk është se marrin në një super rrok të madhe, por është argëtuese për të gjithë rinin, e cila gjatë dimrit punon dhe gjatë verës është në, më falni, gjatë dimrit është në shkollë dhe gjatë verës e ka si një punë interesante për të nxjerr shpenzimet e saj. Gjithsesi, më trego si e ke nisur në 2006 me Lifeguard Albania. Atëre, ne themi të ta fillojmë historikun. Po, historinë për të filluar pak më shumë. Kam mbaruar Institutin e Notit dhe Trojeve Detare në shtetin grek. Shkollën shtatorore në shtetin grek, që është shkollë profesionale 2-vjeçare. Vetëm për rojet detare. Për rojet detare. Duke parë që në Shqipëri nuk ekzistonte ky shërbim dhe nuk ekzistonte gjëra të për ndihmën të këtij lloji dhe për ndihmën e shpejtë, me diplomën që kisha u detyrova që të shkoja në institucionet përkatëse për të parë, për të krijuar një qendër të tillë, pavarësisht që kishin pengesa shumë të forta dhe shumë të fuqishme sepse nuk kishte ana ligjore. U detyruam që të nxjerrim licencën te Ministria e Punës si qendër kualifikimi profesional për rojet detare. Ne datojmë që nga viti 2006, në dhjetor të 2006, kemi nxjerrur licencën në 2007, ku kemi funksionuar dhe me Bashkinë e Durrësit për herë të parë në gjithë Republikën e Shqipërisë në vitin 2007 me Bashkinë e Durrësit. Më pas kemi vazhduar me komuna dhe bashki të tjera si me Sarandën 2010, me Bashkinë e Sarandës, kemi bërë me komunën e Lukovës që sot është viti 3 rresht që komuna e Lukovës ka rrugë detare gjatë sezonit të verës dhe me komunën e Ksamilit jemi këtë moment. Okej. Pra, është një punë e cila ka nisur kurrë herët, sepse po vetëm sot kam përshtypjen se bie në sy të gjithë njerëzve. Sepse pse ndoshta për shkak edhe se qeveria e ka ndërmarrë si mas, po themi, që të vijnë rrojë bregdetare, pra për gjatë gjithë vijës son, që në fakt unë jam abijur sepse në një pjesë të madhe kemi parë të janë kullat, po nuk janë kurse si njerëzit, madje kishte dalë një parsalet kot e fundit, se dikush e kishte thënë po mbyten edhe kishte kujtuar edhe i thoshin rojës pse po je duke fol telefon, ai tha jo, jam rojë, hy pak të se ku kam celular. Kështu që ka disa historie të tilla, se faktikisht këto janë projekte pilote. Nuk është se jam pra ka një urdhër për të qenë të rehabilituara edhe në këtë aspekt të gjithë Bregdetit. Pra, kjo është në dëshirën edhe të komunave. Ka kryetar bashkisë që ka menduar që është e vlefshme dhe për pushuesit, pra është një siguri më shumë, ë? Po ka edhe nga ata që me ato parat do të çojë stafin e tyre në Turqi, kështu që nuk do e japin shqiptarëve taksa, do të çojë pushim. Është vërtet tash. Okej. Okay. Është vërtet tash. Se vetëm dorën e komunave në këtë rast. Unë e përgëzoj qeverinë e re për nismin që ka marrë për këtë projekt pilot, po ky lloj projekt piloti është bërë nga stafi i qendrës sonë që në vitin 2007 dhe ka dalë me shumë sukses. Dhe ne kemi bashkëpunuar gjithmonë me kryetarët e komunave dhe bashkive të cilët kanë pas vizionin. Po. Po, thash, ngjelen me pilot gjithjetër. Dhe jo, sot më lë për dëshiruar sepse po bëjnë investime në kulla, ku një kull mund të shkojë afërsisht tek 100.000 lekë të reja, po. Ku ato 100.000 lekë të reja mund të trajnonin dhe të kishin dy rrojë detare. Edhe pa kull thon? Edhe pa kull me karike të thjeshta. Sot New Yorku, sot në plazhin e New Yorkut, para 3 ditëve më dërguar një fotografi, ishte një karige e lartë tek 1.80 karige, që kosto e saj mund të shkojë tek 25.000 lekë të reja. Po. Edhe roja dhe të... Mirë, ne jemi të pisa kullave akoma. Njerë pra... do ndurtoj motorin me avull, pas e të kalen me motorin me... Jo, ideja është kjo, vërtet kulla nevojitet, dhe ne sot në Shqipëri përvesh plazhit të Durrësit
dhe plazhet e Golemit janë plazhe të gjëra dhe të gjata. Shqipëria sot ka plazhe shumë të ngushta, po, cilat janë shumë të vogla dhe s'ka nevojë për kulla të tjera. E kuptova. Ta shikojmë pak edhe pamin, ndërkohë regjia më ndihmon, ndërkohë që Floriani na. Kjo është një kullë e bër vet nga roja detare në Bosch me investimin e tyre. Roja detare ka bër një karige të thjeshtë, mund ta themi, vet me investimin e tyre. Në Bosch, në plazhin e Boschit. Kjo është logoa e flamurit juaj, në flamur që ne kemi, që në çdo plazh ne kemi këtë flamur. Gjithsesi, u ndjeve pak xhelose që jam bërë trajnimin malzik këtë vit. Jo, nuk jam ndier fare xheloz, se unë po e them me plot bindje dhe nga që ka pasur shumë keq kuptime, respektoj të tëra ta nxënës 34 nxënës të cilët kanë vajtur në malzik, u trajnuan. Por mënyra se si u trajnuan është tjetër bisedë për të bërë. Jo, gjithsesi, meqense ju thonë që pra, keni një licencë të vetë në vendin tonë për trajnimin e këtyre njerëzve. Shkolla jonë, qendra jonë e kualifikimit, sot këtë moment kemi bërë trekëndshin e Ballkanit. Po. Kemi bashkëpunim me shkollat homologe greke, maqedonse dhe me shkollat italiane. Ashtu si dhe me shkollat holandeze dhe spanjolle. Dhe në të tëra këto shkolla që ekzistojnë, përveç shkollave të cilat nuk janë bashkimin evropian, të cilat kanë ligjin për katës, asnjë shkollë tjetër nuk jifet. Ne si qendër kemi dërguar sot në shtetin grek, në ishullin Korfuzit, roje detare nga certifikuar nga ne. Po. Dhe roje shqiptare të certifikuar nga qendra Lifeguard Albania, por ata nuk e njohin sepse Shqipëria nuk është në Bashkimin Evropian dhe detyrimisht roja jon me çatë certifikatë ka dhënë provim ekstra. Këtë njihet diploma. Këtë njihet diploma. Pra, dhe ajo diplomë që shmarr në Maltëzi, sot po të shkosh në një shtet si Italia, do japi provime që pra, nuk njihet prap. Okej. Mirë, Florian, gjithsesi, është një punë e loshme, është një punë e bukur, si na ti normalisht ke përshkollur për këtë, kështu që do të ndodhë. Është problemi është një punë që për brenda ka dhe pushimin, ka dhe qefin, ka dhe përgjegjësinë e madhe. Ka pushim sepse të tërë vlerësojnë detin se duan të jenë të tërë në të plazh. Ku ka gjë më të mirë të jesh në plazh? Pastaj je si për një kullë që ndër vëmendje së rini, e kupton? Patjetër, është si punë DJ, domethënë në një fest. DJ është po, DJ po. Në këtë rast live guard. Po, është dhe përgjegjësia që ka roja. Po, patjetër. Ne je si qendër këtë moment, edhe pse nuk ekziston ligji, çdo përgjegjësi që ka ndodhur në det e kemi mbajtur. Mbi kurizit tonë, edhe pse ligj nuk ka. Pra ne kemi bërë punë të dyfisht. Sepse fundit kjo është puna jonë. E kuptoj. Gjithsesi, më trego pak se si trajnojnë këta njerëz, për çfarë mësojnë? Ka një moshë caktuar, duhet të kenë një fizik caktuar. Unë po ju ta hetë të dalim nga ajo korniza e filmave të Baywatchit që njerëzit duhet të jenë të më të bukur, të fuqishëm. Atëherë në trajnimin e rojeve detare ekzistojnë baza kryesore është të dinë mirë notë dhe shumë mirë notë. Kjo është numri 1. Rojet detare, shkollat, kurset tona nuk mësojnë njerëzit të mësojnë notin. Thjesht marrin njerëzit që din notë dhe mësojnë stile dhe teknikat për të shpëtuar njerëzit në det dhe bregdet. Baza që ne kërkojmë nga këta çuna e të reja është të mos kenë probleme me sytë, probleme me ngushëlitje dhe problemin me zemrën. Sepse automatikisht këta nuk futen rojë detare. Ne kemi goca të cilat kanë probleme me sytë, po ato goca ne vërtet janë trajnuar për rojë detare, po automatikisht bëjnë ndihmën e shpejtë. Nuk bëjnë punën e rojes, thjesht japin ndihmën e shpejtë. Dhe në Saran këtë moment është janë goca të cilat janë sot po studiojnë në fakultetin e infermerisë për këtë gjë dhe e kanë dhe pasion. E kuptoj. Dhe nuk mund ta bëjnë dot rojë detare. Sepse kanë probleme. Gjithsesi, ka një moshë caktuar apo jo? Mosha caktuar është deri në moshën 35 vjeç. Domthonë po të ecim me standardet e Bashkimit Evropian. Gjithmonë flasim për standarde. Nga 18 deri në 35 vjeç. Pastaj nga 35 kalon instruktor. E kuptova. Do të pyes, juve keni aktualisht një bashkëpunim të caktuar apo? Po. Me cilën nga komunat? Ne këtë moment kemi bashkëpunim me komunën e Lukovës, që është viti 3. Çfarë vi e bregdetare? Sa e gjatë është kjo vi bregdetare? Atëre, ne mbulojmë plazhin e Boshit, i cili është afërsisht 3.5 km. Me sa roje? Me këtë moment me 4 roje. Do të janë në pike të caktuara, çdo 1 km po themi 4 roje. Afërsisht mbulojmë plazhin e Shpellave, që është afërsisht 8 metra, me një roje. Dhe plazhin e Bunecit, që është një plazh këtë moment shumë i vogël. Këta janë plazhet të cilat ne mbulojmë në Lukov. Kurse në plazhin e Ksamilit, që është
Ja, shoh pak Ksamili dhe në përmjetë Ksamili është një është një nga plazhet më të vështirë sot në Republikën e Shqipërisë. Sepse është xhepa gjire dhe nuk mbulohet dot nga rroja detare. Në Ksamil këtë moment janë 5 rroje detare, të cilët janë në pikat të caktuara, kemi edhe rroje të cilët bëjnë patrullimet. I kemi vënë rroje part-time, domethënë bëjnë patrullimet. Por dua të theksoj se në këtë moment si qendër kemi bashkëpunimin e fortë me policinë e shtetit edhe me policinë kufitare, të cilët kanë dhënë ndihmën jashtëzakonisht të madhe. E kuptova. Gjithsesi, më tregu pak, meqense e thon Ksamili ka dhe fluksin më të madh. Domthon, juve si funksionon puna e një lifeguardi? Ai punon janë dy turësh? Jo, është me orare caktuar. Atëre kjo përcaktohet në bazë të kontratave që bën. Logjikisht, rroja detare funksionon në 6 orë është apo jo? Jo, s'kam vënë apo jo, po shumë. Logikisht është të zëndësohen, të jenë dy persona që zëndësohen, por duke pasur që plazhet tona kanë problematika shumë të mëdha, atëherë bëhet një tetorash i cili është momenti që fillon fluksi dhe momenti që njerëzit fillojnë të ikin nga plazhi. 9:05. Domethënë në orën 9 fillojnë njerëzit e parë, të cilët shkojnë në plazh dhe ora 5 është ora e dur që njerëzit pjesa më e madhe larguar nga plazhi. Do të bëj një pyetje, po shiko, po pa u larguar edhe nga diskutimi që jemi. Po shikoj një kull vërtetim në këtë moment, në zonën e Ksamil, por a duhet të kenë flamuj të cilët tregojnë në forcinë e detit të futesh apo mos të futesh në det, apo nuk është çështje rojes kjo? Atëherë, jo, kjo është çështje rojes, atëherë flamuj të cilët vjen, meqense roja këtë moment në Ksamil kemi bërë bashkë me policinë e shtetit dhe me komunën e Ksamilit, ashtu dhe me komunën e Lukom kemi vendosur edhe me agjencia kombëtare Bregdetit ka dhënë kontributin e saj, edhe Ministria e Turizmit ka dhënë kontributin e saj për piketimin me tapa. Tapa vendosin të cilët është largesat Në det. Po. Duke pasur erë ose dallë të fuqishme, ne e vetmja mënyrë e cilën lajmërojmë të tërë njerëzit të largohen nga deti. Dalin vetë të largohen nga deti. Ksamili, Boshi, momentet caktuar në sezon verë nuk kanë dhe aq rryma dhe erëra të forta, të cilat mund të shkaktojnë dëme ose viktima. Kurse para 10 ditëve që ndodhi edhe tsunami afërsisht që kaloi edhe në Saranda, ne i larguam të njerëzit nga Ksamili, nga Ksamili, nga deti, dhe ashtu dhe nga Boshi. Gjithsesi, a duhet domosdoshmë si sinjalistika, duhet të jetë? Atëherë, si një sinjalistika janë plazhet që quhen ne i quajmë plazhet të organizuara, të cilët vjen tre flamuj, flamuri jeshil, flamuri boqell dhe flamuri kuq. Flamuri kuq është flamuri jashtë rrezikut që kulla me kullën dallohen, kur ngrihet flamuri kuq dallon që është në rrezik, kur s'kemi mjet të komunikimi. Është flamuri boqell i cili thotë që për pastërtinë, gjendjen e detit që është shumë e pastër, është dhe flamuri jeshil i cili është që këtu funksionon çdo gjë është në është okay. Okay. Në rregull. Mirë, aktualisht sa rroje bregdetare numërohen që të paktën juve bashkëpunoni, se e kuptoj domosdoshmë që pjesa e jugut me sa duhet ja një rëndësinë, ja një vlerën. Këtë moment. Po. Atëherë, këtë moment ne në jug kemi afërsisht 13 rroje të cilët janë në plazhet publike. Po. Që funksionojnë në plazhet publike. Vetëm plazh, domosdoshmë kontrata po themi është dorore. Kurse rrojt të cilët ne kemi vendosur në plazhet private janë 3. Në plazhet të cilët i ka marrë privatet, po kanë kërkuar të kenë rrojt. Ne në plazhet publike kemi 13 rrojt. Do më thënë, sa pak, do më të mendosh sa shumë privat ka dhe sa pak kanë kërkuar është shumë të disë për ka përsi nëse. Shumë shumë. Sa fundi a fundi do më thënë këta nga privatet do të pagu, nga taksa dhe private. Se kemi një, ka ndodh një diçka shumë, që bjen në kundërshtim me shumë gjëra. Ne në Shqipëri nuk kemi plazhe private. Kemi plazhe shfrytëzim. Jan dy gjëra të kundërta. Plazhe shfrytëzim do të thotë që unë në komunë ose në bashki jap detyrimet e mia që më përkasin dhe nuk kam asnjë detyrim, paguaj taksën time. Plazhi privat është plazh privat, është zogje e rrethuar dhe unë proces të tra kushtet e të shërbimet. Plazhet janë shfrytëzim, logjikisht bashkia dhe komuna duhet të të sigurojë me rroje. Këto plazhe. Sepse merr taksat apo? Se u merr taksat dhe siguroj me rroje. Kurse plazhet private janë plazhe private të cilët plotësojnë çdo lloj standardi që brenda këtyre standardeve duhet të jetë dhe rroja detare. Do të them të jam kurioz, çfarë pagë marrin mesatarisht rrojet?
Nëse është për të thënë, ose edhe për ata cilët do të kanë qejf të bëhen. Ajo është varet, ajo varet në kontratin që lidhim me komunat, edhe baza dhe mundësinë që kanë komunat të japin fondet ose bashkitë. Fillon nga rroga minimale që është 220.000 lekë, po që është rroga patjetër, dhe harin deri në një pagë duke kaluar, duke u bërë më eksperiencë si roje, kanë pakën tek 300.000 lekësh. Do nuk ka më shumë aktualisht. Aktualisht do gënjem veten ose do gënjen të tjerët, do gënjem që sot është paga më lartë. Po. Pavarësisht që paga logjikisht e një roje që rrit 8 orë në det në diell edhe vë jetën e tij në rrezik dhe është në gatishmëri të plot që të shpëtojë jetën e njerëzve, duhet të jetë shumë herë më lart. Ku do të jetë mesatarisht? Mesatarisht për në muajt, për sidomos si është dhe punë sezonale, duhet të jetë tek 400.000 lekë minimalisht. Të vjetra minimalisht. Po, 450.000 lekë të vjetra minimale. Në Itali është diku te 600 euro duket. Jo, është më shumë në Itali. Është më shumë. Basa varet nga zona, ato gjithmonë. Roja detare që ne kemi dërguar në plazhin e Korfuzit, është zbulidhur kontrata për 28 euro bashkë me sigurinë e shoqërorë në ditë. Në ditë, 28 euro. Që e bie? Me në llogari vet. Po. E bje diska më shumë në pra, në shtetet e bashkimit Europian paguhen diku te 1000 euro, 30 euro dita, po themi diku te 1000 euro. Diku te 1000 euro. Gjithsesi, pritet të ketë më shumë numër personash këtë vit, si duket, ka patur interesim që të shtohen, po, të marrin licencën. Jo, nuk është licencë, mos i ngatrojmë gjërat. Po mira, do të ketë certifikat gjithmonë për personat që punojnë? Atëre, personat të cilët punojnë rrojë detare duhet të kenë certifikat. Pa atë nuk funksionon. Okay. Ne sot kemi gjetur roje në përkulla, të cilët janë pa certifikat. Po, thjesht roje. Thjesht e kam mos si roje, është pa certifikat. Po. Dhe ka një diçka këtu të veçantë që mund të theksoj, nuk do të thot që ti je rojë detare dundi notë biroje detare, sepse do kemi viktima. Ne do themi atë shprehje urtë që thot deti të Dhe faktikisht ose ka pasur gjëra. I mbytur të mbyt dhe deti po. Zbesh shaka me detin. Nuk bëhet shaka, shumë vërtet. Dhe disa gjëra ne kemi parë dhe vjet e par vjet, sidomos në plazhin e Velipojës, që të tjerët dinin not vajtën për të shpëtuar dhe... Po. Pra, du janë stile dhe teknikat të cilat mësohen në kurse, që janë apostafat për redetare. Sa kohë zgjatë kursin? Atëherë, ne kursin gjithmonë e kemi me... Ndjekim gjithmonë standardet që ka Bashkimi Evropian, kursin e bëjnë një muaj dhe me dy orë gjysmë në ditë bëhet stërvitja. Bëhet stërvitja që bëhet në det, gjithmonë? Gjithmonë në det. Në cilën periudhë bëhet? Ne kemi nisur stërvitjen, këtë vit e kemi nisur stërvitje me çunat të paktën në plazhin e Sarandës, në Sarandë, kemi nisur që në muajin prill. Ka pasur kohë gjatë. Dhe janë certifikuar në muajin maj. Një periudhë gore e caktuar sa? Një muaj. Nga 2 orë gjysmë stërvitje në ditë. Sepse edhe të duash më shumë kushdo që të thotë që do bëjmë 6, 7, 8, 12 orë stërvitje në ditë, këto janë të gënjeshtra mosi. Se stërvitje. Se stërvitje. Është në ujë, është në det, në lot. Sepse përveç kësaj ke edhe stërvitjen, përveç stërvitjes së detit ke edhe stërvitjen në tokë. Sepse roja ne logjikisht duhet të kemi roje bregdetare. Ne quhemi roja detare, roja bregdetare është ushtria. Kështu nuk i jemi roja është. Mirë, ndonjëherë. Dhe këtë emër e ka ushtria këtë moment dhe që ka momentin ku do të shfrytëzojë Ministria e Mbrojtjes ta shfrytëzojë si emër, atëherë ne do quhemi roja bregdetare. Det, bregdet, rr dhe det. Po se normalisht ashtu ofrohet faktikisht apo jo? Kjo është. Ofrohet në të dyja. Gjithsesi, interesim për asë të pyeta ka? Kam po, tash sepse normalisht bie që nëse ne do të sigurojmë gjithë bregdetin ton, këtë moment kemi interes. Numër i madh. Këtë moment kemi interes. Da, do ketë më falë, dhe në rast të se, domethënë do futet si vend pune, si pozicion pune, a do kërkoni që të jenë dy turne këta njerëz apo një turn? Rast të parë unë do para se të dilja te kjo, unë do thoshja rast të parë duhet të dalë ligji. Po pra do bëhet së shpejti prandaj. Të miratohet ligji, detyrat, të drejtat, detyrimet, përgjegjësitë që ka roja. Ku certifikohet? Certifikimi është tjetër, licencimi është tjetër. Certifikimi që merr diplomën, licencimi është që ti je aft. Se unë si shkollë mund të kualifikoj edhe 1000 veta. Po. Dhe ata 1000 veta të aft mund të jenë 3. Po. 5, 10, 20, 50. Ata do të kenë interesin e kursit. Pra, tu është ajo pika që ne na ndan midis Shqipërisë
që jemi këtë moment dhe Bashkimi Evropian. Ne do ndjekim standardet që ka Bashkimi Evropian. Do bëhet certifikimi, trajnimi dhe licencimi në fund fare të rojes. Unë marr certifikimin, trajnojmë, japim të drejtën dhe kush është i aftë të marr licencimin. Ja ke idenë për të çan cili është numri i rojeve që duan, po themi gjithë vijës nga Vlora deri në Sarandë? Nga Vlora deri në Sarandë. Minimalisht unë flas për mos të flas për Vlorën, po të flas për Ksamilin. Nga Gjiri i Artës në Ksamilë dhe deri në plazhin më të fundit të Ksamilit, duhen afërsisht 15 roje. 15 roje. Sepse Ksamili është plazh i vështirë, sepse është xhepa xhepa dhe nuk dallon dot. Do me çdo gjit duhet të ketë nga një roje. Kurse për nga Vlora deri në Sarandë është llogaritur që të jenë tek 65 roje. 65 roja. Ne kemi bërë një llogaritje. E kuptova. Gjithsesi, domethënë nëse ne do të marrim gjithë vijën tonë bregdetare, po themi nga Veriu në jug i bie që paktën duhet të kemi diku te 200 roje. Më shumë. Sepse Durrësi pasaj vim në plazhet e tjera. Kemi plazhet e Durrësit. Domethënë plazhet po themi nga Sarandë dhe Vlorë janë një të plazhet e ngushta. Po, kurse pasaj nga bile nga Fieri, ë, se bie që është plazhi Semani tek shumë rrugë. Po, kemi deri në Veri, po plazhet e Durrësit, kemi Golemin, kemi Durrësin, kemi plazhet vazhdojmë tutje Shënqinin, kemi Velipojën, kemi Pogradecin. Po, normalisht nuk janë vetëm. Kemi. Gjithsesi mendon se duhet, domethënë është numri i madh. Në total dhe a mundet përgatiten? Po, unë të llogarisi në plazhin e Durrësit, të Durrësit është që është 6 km, duhen minimalisht 6 metroje. 6 metroje. Minimalja. Vetëm në atë plazh që është 6 km. Gjithsesi, domethënë 16 mua pak më duken faktikisht duke marrë. Minimalja, marr minimalin. Aty ka mungesë oksigjeni, lëre më. Flasim gjithmonë për minimalen. E kuptoj. Gjithsesi, për sa i përket domethënë pjesës së të bërit të trajnimit, a mendon që është mirë të kemi, po them, bashkëpunim këtë rast edhe me juve, me vetë institucion, meqense jeni vetëm licencuar, apo hajde çojmë njerëzit jashtë nëpër na pëlqen për çmëshin? Jo, ne kemi dërguar një bashkëpunim, kërkesë bashkëpunim agjencisë kombëtare të Bregdetit. Po megjithëse agjencia kombëtare e Bregdetit këtë moment nuk ka asnjë gjë në dorë dhe ato detyra që ka marrë i ka realizuar me sukses përpara sirmirë plazheve njëra edhe detyrat e tjera që ka marrë. Ne jemi drejtuar zyrtarisht. Nuk kemi marrë përgjigje, që nga momenti nuk kemi pa marrë përgjigje, në base kanë gjetur më të thjeshtë që të bëjnë këtë veprim. E kuptova. Mirë, për sa i përket çështjes cokullave, çështjes këtyre karrikeve, ndoshta meqense pra do ligjë do jemi diskutim, a ku është ai vendi që ju do t'i thoni zotrin mos bëni këto investime apo bëni këto gjëra? Ne kemi thënë po kështu që. Po kështu në ajër e diu se. Ne kemi thënë, jo, e kemi thënë. Atëherë në plazhet të vogla, të cilat janë poshtë 800 metra, nuk ka nevojë për kulla, sepse janë investim shumë i madh. Është afërsisht tek. Në normalisht mbetet investim i komunës në këtë rast apo? Po komunës ose edhe privatit. Çaj private investojnë në një. Po. Okej, kemi publicitet. Më vonë, okej, në rregull, mirë. Mos e gatojmë, të lutem, se unë dua të lidhe pak me të ftuarin, nëse është e mundur, sepse telefonat i s'po na lë rahat. Nëse është e mundur të më shikosh pak që lidhim me ftuarin e radhës më vonë. Gjithsesi, për të para se shkojmë te publiciteti, Florian, mendon që duhet të ketë ndonjë lloj bashkëpunimi ndoshta për sjellje edhe po themi të huaj të cilat kanë këtë eksperiencë më të gjerë në këtë rast? Po ne këtë moment e bëjmë këtë bashkëpunim. Po, domosht kemi... të vinë shikojnë punën që bëjnë këta të rinj apo të japin më shumë eksperiencën po, e tyre. Ne këtë moment e bëjmë këtë bashkëpunim, ne sidomos me një nga shkollat më të mëdha të Italisë për rrugë detare, e kemi këtë bashkëpunim me shkollat e Greqisë që e kemi këtë bashkëpunim me dy shkollat e Greqisë. Kemë një bashkëpunim me, nuk ekziston shkollë në Maqedoni, është një shoqan ndërkombëtare që është në Maqedoni, e cila bën dy kurse, sepse Maqedonia ka vetëm po me atë liçenin, po, liçenin. Që shfrytëzon deri në maksimum. Dhe kemi bërë këtë trekën. Dhe këtë trekën që kemi krijuar ne na ka ardhur nga Italia këtë moment pa asnjë kosto, pa asnjë detyrim, pa asnjë thjesht për qefin e tij të vizitonte Shqipërinë. Një miku ynë i cili është 33 vjeç, është një nga instruktorët më të mirë të Italisë këtë moment për rrojë detare, i cili në plazhin e Boshit do bëj demonstrimin dhe do ndihmoj rrojë detare me mësime të reja me diskutim. Kur do të tash? Këto momente. Këto momente. Këto ditë. Ah, interesante. Ti ka ardhur dhe po bredhe Shqipërinë. Kemi patur raste që
është bënë rrezik jeta e njerëzve sa raste, do të mbashën në raste që ndihmojnë. Po, ne mbajmë ditarin e Marinës, si thot Marina, është ditari, ditë për çdo rrojë mban ditarin e tij, për rastet, incidentet, aksidentet dhe çfarë do që ka ndodhur. Dhe para pak ditësh, edhe në Ksamil dhe në Bosh, kishë ndodhur disa raste, por shyri që zotit kam... Me rast në mbytje, apo... Jo, një që në Bosh që me rast në mbytje, një gruaja moshuar e cila ishte me paterica u fut në det dhe... Logikisht, e këto rruja, i dha ndihmën e parë e shpëtoi. Dhe një rast tjetër që kishim në Ksamil, bashkë me policinë kufitare që i dha ndihmën maksimale, që e shpëtuan përsëri. Domethënë janë këta me motorat e ujit, njërën tjetër që krijojnë probleme shumë të rrezikshme. Ka rrezikshmëri në jug, në vendin tonë, sepse është dëgjuar që jo kemi, duket i peshkë elektrike, ku ti ndodhe nga. Jo, jo. Që domo ka rrezikshmëri që të vi nga natyra. Jo, ne edhe në kurset që bëjmë, mësojmë për peshqit e rrezikshëm që kemi. Po. Nuk ekziston as edhe ato fjalë që thon peshkaqeni doli, peshkaqeni nuk ekzistojnë, kështu që njerëzit të vinë, të bëjmë të shijojnë pushimet e tyre dhe pa problem. Nuk ka peshkaqen. Okej, në rregull. Ja i rikthe detit, po, këtu kujdes për shkeljes. Se është i rigjit detit, më i rrezikshëm nga këto. Gjithsesi, më the që zonat e Ksamilit dhe prata që na dëgjojnë, Ksamili, Borshi, nuk është se janë zona me rrezikshmëri të lartë për shkak se Borshi, ndoshta fësia po. Shko, ne flasim gjithmonë për territorin që është 200 metra larg Bregut. Tu flasim për territoret të cilat është 1 km larg Bregut. Pra gjithsesi nuk janë zona. Jo, janë zona shumë të komandueshme, janë zona shumë të qeta, shihohet plazhi deri në maksimum, se janë dhe mos të kenë frikë njerëzit të vinë me pushim. Jo, absolutisht. Për gjërat e tilla. Jo, absolutisht. Gjithsesi, neve do të bëjmë shkëputjen e shkurtër publicitare vetëm për pak çaste dhe unë e di çfarë doja në fakt nuk e di nëse ata na ndjekin. Por para se shkojmë në publicitet i kishim bërë një përshëndetje, po pak e pamundur kam vështirë tani në plazh apo jo. Është pak e pamundur. Gjithsesi, edhe pse është erë, se kam vështirë duhet të shkoj në orën 9 të punë apo jo. Në çfarë do shkoj rrojet? Orë të kam vajt, besoj në këtë orë, në orën 9. Okay. Janë përgatitur. Po, no, janë duke pirë kafe. Do të pirë kafe në mëngjesit. Sa goca dhe sa çuna janë aktualisht? Atë ne kemi gocat, po kemi përndimin e shpejt. Po. Në zonën e rrethit të Saranës, ta themi. Ton ne kemi dy goca. Tani si jam ndihmën e shpejt këto. Domethënë këto rrin, po themi janë katër kudha dhe është një vajzë. Jasht ja japin ndihmën. Domethënë jam me çantën e ndihmës së shpejt, kam çantën e ndihmës së shpejt. Janë në lëvizje vajzat apo janë në lëvizje? Patrullim ose edhe në një stacion se varet se edhe pozicioni ku kam fluks njerëzish dhe si është atje është edhe rrezikshëm. Reagimi vet njerëzve për sa i përket kur shikojnë rrojet, ndihmën e shpejt, a kupton? Unë do të thoshja që kam pasur këtë moment, se pa flasim për zorën e Ksamilit, reagim shumë të fuqishëm nga personat të cilët punojnë në institucionet shtetërore. Dhe janë befasuar, një turistët e thjeshtë, sidomos këta që vinë nga Maqedonia, u bën pushtypje, sepse si janë si shmësuar dhe jemi rrojet detare në plazhe. Po, rrojet detare në plazhe shqiptare. Po, si du. Kështu që ne na vjen mirë që sot jugu Shqipëris është bushur jashtë me zakonisht me Maqedonës, turist maqedonës. Ja, në shkërë mësë të tukës ishin një kohë ishin larguar. Jo, pushu si Kosovar nuk vinte në jugun e Shqipërisë. Po kam përshtime se duhet ofruar dhe këto kushte. Më kupton sepse plazhi ka të nevojshme. Pra sa të vinë një urgjencë bie fjala nga spitali, për shkak trafikut apo për shkak rrugëve të ngarkuara, atëherë ti ndim të shpejtë i jep edhe në plazh. Më kupton, kjo është ideja. Megjithëse shkojmë te publiciteti dhe pas së publicitetit do të riflasim edhe disa minuta të tjera, së bashku me Florianin, ndoshta edhe për ata të cilët janë interesuar që të futen këtë lloj biznesi, nuk kanë impakt të madh. Aktualisht, por nuk e dihet asnjëherë se ndoshta me një vendim qeverie mund dalë në një pak interesante. Atëherë mund të tregojmë mënyra si mund të kontaktohemi. Kështu që besoj ka të rije të reja plot që do donin të ishin më një kulle, të gjuheshin se kjo është pjesë e punës. Se normalisht rojet pranë thash, ose puna DJ që aty kanë gjithë duan. Thjesht me një ndryshim. Po. Kjo roja ka përgjegjësi, DJ ka përgjegjësi. Ka përgjegjësi se po i përshëndasën atë tjetër të vjen fjala. Endroj muzikë apo jo? Mirë, shkëndë publicitetin, takojmë pas pak. Reale. Na klikoni në çdo moment. Jo, është Radio Ora News. Bukur jemi
kemi sërish transmetimin tonë drejt për drejt, ora 7:31 minuta. Mua së pari Florian duhet të falenderoj sepse ke ardhur nga larg, ëh, dhe kjo është një mundësi shumë e mirë në fakt për të promovuar edhe atë punë që ti ke që 2007-ën, që se ndier fare që ke qenë. Jo, jo, nuk kemi ndier sepse vjen edhe keq faktikisht. Të mendosh tash që nëpërmjet ligjit do krijohen 1.001.000 të tjerë sepse normalisht vajzë u ha front punë, ëh, do vjen edhe keq. Kemi të parët që kemi kërkuar këtë moment nga kryeministri i Shqipërisë ligjin. Sepse rrojë detare nuk jam monopol. Është sa më shumë shkolla, më mirë rritet edhe profesionalizmi. E kuptoj. Ne kemi nevojë për profesionist brenda det. E kuptoj. Kështu që janë të rëndësishme fakti në profesionist njerëz dhe kjo është shumë e drejtë. Gjithsesi, do jemi në një kohë kur do fillojnë të gjithë të kërkojnë të hapin, të bëjnë gjithë si sportista, si të licencuar, si trajnuar, tash i bie kësaj shqiptarët ne e kemi. Pse ti ke kafe dhe unë dua një bar kafe, kështu që nuk është të duan gjithë me ty. Ligji do i ndaj. Dakor, dakor. Okej, gjithsesi, domethënë thash pritet që ti të kesh një fluks në vazhdimsi, periudhën kohore për gjithë ata të cilët kanë dëshirë të bëjnë kursin kur dhe pyetja tjetër ishte, domethënë, a ka ndonjë kosto të madhe si kurs realisht? Jo, jo. Atëre, ne kurset logjikisht kur fillon sezoni i verës ose kulmi i sezonit turistik, ne nuk bëjmë kurs. Normalisht, sepse jemi në proces pune dhe jemi në kontroll komplet të zonës së breakdetit. Kurset ne fillojnë që në muajin prill dhe në muajin qershor, fillimit të qershorit dhe shtator-tetor. Në këtë moment kemi kurse që do fillojnë në muajin shtator, si në qytetin e Sarandës, në Vlorë dhe në Durrës, që kërkojnë që kemi. Do pak të bëndon ti të mendosh të mbulosh me lifeguard për gjithë dhe zonën. Kurset që ne japim këtë moment, kosto e kurseve që janë është 5000 lekë të reja. Në muaj. No. Për gjithë kursin. Për gjithë kursin 5000 lekë. 50000 lekë të vjetra. Pra ne jemi tamam qendër aq merë, që nga moment jemi të licenciuar nga Ministria e Punës, ne këtë moment marim aq sa marin qendrat e formim profesional në shtet. E kuptova. Dhe kjo është ajo që na bën diferencën me të tjerët. E kuptova. Mirë, gjithsesi, pra ka një numër që neve tham pak më parë, domethënë rreth po themi 100 veta duhen për zonën e jugut, ë, plus minus. Po. Nuk është se është në një front shumë i madh puna apo jo? Jo, nuk është. Po edhe i vogël? Jo, po edhe i vogël jo, po mos e shikoni në atë aspektin fronti i madh, fronti i vogël është. Unë e shikoj në aspektin që këta persona të cilët do punësohen ose më mirë roja detare në përgjithësi, është faktor shtytës për zhvillimin e turizmit. Jo faktor bazë. Dhe që nga momenti turistët e huaj këtë moment shikojnë rojen detare, besoj se do jenë më të garantuar dhe plazhet tona do jenë më të populluara. Që nga momenti do jenë më të populluara do kërkojnë më shumë roje detare. Pra fillimi fillon me kaq, me 100 roje, vazhdimi duke u zhvilluar edhe 150. E kuptova. Mirë, nuk e di nëse ti do të na tregosh diçka më shumë meqense jemi edhe në fund të intervistës për sot. Unë ne kemi ftesë apo ke diçka për ta bërë për gjithë? Besoj se ne kemi prekur. Jo, unë ftesë nuk ka, ftesat i kemi bërë shumë kohë përpara edhe me qeverinë, edhe me shtetin, edhe me Ministrinë e Turizmit, do ta falenderojm për bashkëpunimin që ka dhënë. Është Ministria e Turizmit apo Agjencia Kombëtare e Turizmit? Flasim Ministria e Turizmit, agjencia është brenda në Ministrinë e Turizmit, mos i ngatrojmë gjërat. Ministria e Turizmit e ka mbështetur dhe ne si staf, si qendër që jemi dhe si staf kemi shumë projekte të cilët kemi në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit, me policinë e shtetit, se kemi probleme me mjetet e lundrimit, cilat janë gjeskit dhe vargat, dhe kemi shumë ide dhe projekte të cilët do i pasqyrojmë shumë shpejt, edhe besoj se do dalin. E kuptova. Projektet tona si staf. Zonën e jugut janë shumë. Ne projektet tona si staf gjithmonë e realizuar. Jemi të parët që kemi vënë tapat në bregdetin shqiptar që nuk ekzistonin, të parët. Të parët që kemi kryer shërbimin e rrojeve detare, të parët që kemi bërë kullak për rrojeve detare. Pra projektet tona kanë avancuar jashtë masë, dhe të parët do të nxjerrin projektin e ri, të cilët kemi për mjetet lundruese jashtë territorit publik që i themi ne ku ka njerëz. Se si mund të jenë më funksionale në det. Mirë atëre. Nuk e di në sa kohë kemi akoma dispozicion, me qëse nuk e kam akoma një njoftim nga regjia, për me qëse me Florianin beso se do takohemi në vazhdimësi, në fakt do doja që pas fatorit të kishim edhe juve të bënë një rezume apo jo, gjitha rasteve, që do doja që të kisha edhe unë informacion nëse sa raste u shpëtu, paktën për persona që mbuloni, u shpëtuan, apo sa raste fatkesish kemi patur. Atëre, ju atë ja bim mediatikisht, në fund të sezonit, ne bim gjithmonë këtë 3 vjetë rjesht, në fund të sezonit, roja mban një
ditar të tij që quhet ditari i rojes, mm-hmm. për proces verbalin e ditës që bën. Dhe në fund të sezonit kur mbaron sezoni, të tëra këto merren dhe nxirren paraprakisht nxirren të tëra problematikat që kanë deti. Dhe këto pasqyrohen, dërgohen te policia e shtetit, të dërgohen te Ministria e Turizmit dhe atje krijohen projektet. Mm-hmm. Dhe ne jemi funksionojmë tamam me standarde, të cilët i kemi. Okay. Dhe jemi në gatshëm që këto ditare që mbahen të bëjmë edhe publikisht në media dhe të shohim problematikat. Gjithsesi, të bëj një falënderim për komunat të cilat në fakt janë bashkëpunuese në këtë rast, sepse shumë e rëndësishme pa ato i bie që nuk do të kishin fare eroje bregdetare. Komunën e Lukovës si është viti i tretë që po e hedh dhe komunën e Ksamilit, sepse e kishte të detyrueshme dhe të domosdoshme të fluksit që ka. Dhe një falënderim shumë të madh për policinë kufitare në Sarandë që ka dhënë maksimumin. Dhe në operacionet që kemi kryer me policinë kufitare kemi dalë me sukses. Okej, okay. Ne i përshëndesim dhe i falenderojmë në punë të mbarë gjithëve, sepse sezoni është akoma në kulmin e tij, po themi, duhet të fillojë, meqense edhe koha nuk ka qenë perfekte, po tani jemi në gusht dhe këto 15 ditë do lodheni, pastaj do të fillojë të qetësohet çdo gjë. Faleminderit ty Florian që ke ardhur nga Saranda. Jo, faleminderit dhe studia është magnet se. Okej, okay, faleminderit. Studiot e reja keni. Po, jo, akoma jemi në studio tjetër këtu. Mirë, në përgjithësi e kisha për studion. Okej, okay, në përgjithësi televizionin. Okej, okay, e kuptova. Faleminderit. Ne do të takohemi në orën 8 së bashku live, sepse do të kemi një transmetim të gazetave në këto momente për gazetat të cilët kanë dëshirë të shikojnë, të studiojnë ato çfarë janë ngritur si problematika. Unë ju them që në orën 8 do të fillojë një debat i madh ai i Bankës së Shqipërisë. Kështu që mos mungoni, takohemi pas pak. Sërish transmetim drejt për drejt, ora është 8:01 minuta, ashtu sikur në fakt ju kam mjaftuar edhe në fillim të programit. Këtë ditë të hënë të sot me do ta nisim pak me zhurmë, ashtu sikur edhe ditën e djeshme është dhënë lajmi edhe në Ora News që do të ketë një protestë tek selia e Bankës së Shqipërisë, sheshi Avni Rustemi, ditën e sotme në orën 12. Posteri është ky që regjia mundet të më ndihmoj ta nxjerrë në ekran në këto momente. Dorëheqje guvernatorit të Bankës së Shqipërisë, drejtësia të jetojë pasurinë dhe punën, të mblidhet parlamenti, mbledhja e jashtëzakonshme të ngrihet komision hetimi parlamentar. Këto janë katër pikat ndër, sepse kam përshtypjen se në tërësi këtu mund të diskutohet shumë, por këto janë paktën kërkesat që sot do të parashtrohen. Në fakt, sot jam me Zirkonin, me Zirkon Dishën, të cilin tashmë e njihni për disa lloj çështjes, ka filluar të ulëras fort. Jo vetëm në media, po edhe në terren. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhe. Mirëmëngjes. Zirkoni vjen nga policia pasi ka dorëzuar dhe lejen për sot apo jo? Kërkesën. Kërkesën për të marrë për të kryer aktivitet. Mm-hmm. Normalisht sipas ligjit duhet dorëzuar 24 orë më parë, por dje ishte edhe diel. Por në rast se veçanta është e pranueshme dhe kjo situatë besoj se. Pastaj kanë protesta paqësorë, nuk pritet se juve do. Patjetër është shkret paqësorë, protestë qytetare. Dhe shpresojmë që edhe pjesëmarrësit që do vinë, që na kanë mbështetur në rrjetet sociale, të jenë paqësorë. Dhe absolutisht që në mbështetje të këtyre kërkesave që duket sigur në rrjetet sociale vërtet po blojnë, ka një interes të jashtëzakonshëm se çfarë po ndodh në fakt, përse është ky qëndrimi i vakët i politikës në rrjetet. Ka patur një deklaratë i kryeministit, Nuk e di. Ka pasur një reagim në fakt që është transmetuar në media ish kryeministrit, ka pasur një reagim prap edhe të kryetarit parlamentit Meta, i cili ka dhënë një pjesë reagimi që ka thënë janë arrestuar dy dhe presin drejtsinë të veprojë. Okej, okay, domethënë në përgjithësi Meta këto lloj reagimesh ka pasur të qeta, presin drejtsinë, i lëm fjalën institucioneve. Gjithsesi, kemi një telefonat zgjon, unë besoj se ne jemi në bas sot kemi një nga pjesët më që glon më shumë edhe do të mirpresim shumë telefonata. Kështu që diskutimin do ta ndërpresim shpeshherë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo, Besi, përshëndetje. Po, përshëndetje, mirë se erdhe. Me kë flas? Së gjeta tani për çështjen që ndrini. Tashi në studio, nuk për komentet më duket mua është e tepërt, është ngjarja
më e rëndë që mund të ndodhi, vetëm më vjen një çuditë ç'është kjo heshtje. Heshtje nga të dy palët. Sigurisht që janë pazare të pista, të rëndomta. Dhe a do japi dorëheqjen, a do japi, mos më intereson fare, vetëm një gjë do dua t'i them atij djalit brenda të studio. Kam frikë se mos ta kompromentojnë, mos i bëjnë. Vetëm për këtë, po ne na ka të gjithëve në krah. Shumë faleminderit, nuk besoj domethënë që të kompromentohemi edhe për gjëra domethënë kaq banale, do i thoja në këtë. Nga presioni do të tërhiqesh, ëh, mos na merr për kompromentim. Po nuk ka qenë rast i parë, nuk është se është era parë që sikoni do përballoj presionin këtë rast. Unë kam bajtur Jo, besoj ky është presion shumë i rëndë, ëh, mund të bëjnë tani. Po, ja, në fakt ky është presion me 500 euros. Është goxha e rëndë, sidomos në fazë pushimesh. Unë, sepse gjithkohës e kemi ndjekur dhe duhet të jetë dhe ndihmëria duhet të jetë shumë shumë e madhe, sepse jemi një popull që vetëm heshtim. Po mirë, atëherë mos hesht sot në orën 12. Po, sot gjë në këtë mes, jo, se nuk diskutohet se për të ndarja ndar, ne asgjë s'përfitojmë në këtë mes. Ama të mos heshtim, dhe djalit i uroj suksese, ti je i fortë. Shumë faleminderit. Ten na ka të gjithëve në krah, familjarisht. Unë nuk duhet të flas për fullanin, unë e njoh si familje, nuk ka se ç'më duhet, po kjo është gjarja më e rëndë, kjo është vjedhja më e madhe e shekullit. E kuptova. Mirë, faleminderit për teje, shumë të përshëndes. Faleminderit. Mirë, në fakt ka shumë njerëz që do donin të flisnin shumë për sa i përket kësaj çështje. Siç thash, domethënë deklaratat e fundit, sidomos ajo e ish-kryeministrit Berisha, kanë bërë që në fakt edhe sot gjatë pjesës së parë të linjës shqetësimeve që ne kemi në program, Zirkon është komentuar nga qytetarët si një deklaratë e cila fsheh një fajsi të qeverisë së Berishës. Fakti që Berisha është shprehur se neve nuk po flasim për shkak se nuk duam të që të ndodhë ndoshta diçka edhe më e keqe me gjitha bankat në sistem në tërësi, është menduar se pak të një telefonus që kisha në fillim të programit, është menduar që ndoshta fshe edhe vetë po themi fajin që ka qeveria e Berishës në këtë mes. Ja, unë do e shikoj në fakt, do të them pa i hyrë në pjesën politike të qendrimit, është një qendrim korrekt po ta marrim nga ana e mënyrës se si ai është vërtet shtyllë Banka e Shqipërisë është shtylla korrizore e të gjitha bankave të tjera, e të gjitha bankave të tjera, do të thotë. Kjo është vërtet. Dhe problemi që një skandal i Bankës së Shqipërisë e këtyre përmasave mund të pasojë edhe në bankë në lëvizjet e parave që bëhen. 7 milionë dollar nuk është asnjë gjë e madhe. Nuk është puna e 7 milion dollarve, është problemi i besimit të marrëdhënieve të bankave të nivelit të dytë me Bankën Qendrore dhe pastaj besimi i qytetarëve me bankat e nivelit të dytë. Është një zinxhir i cili lidhet dhe po prish një hallk, gjithë hallkat e tjera sjellin probleme. Unë nuk e shoh që mund të ndikoj faktikisht, nuk e shoh fare në atë aspekt. Po gjithsesi mund të presim një telefonatë zakon do të flasim me kohë, kam vështirë me kanë dëshirën e madhe për të komunikuar me ty së bashku. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po mirë se erdhën zonjë. Gjithë gratë prekur asot, normalisht ju bëni ekonominë. Ne bëjmë ekonominë. Po. Kështu që gratë flasin më mirë në këtë aspekt. Te civilizimi i shqiptarëve është gjithmonë i shtyr nga dikush ose për dikë. Ku ishin gjithë to njerëz, ku Lul Basha vodhi 200 milionë e ca euro rrugën Durrës Kukës? Ku ishin to njerëz ku vdishin 26 veta e më shumë në Gërdec? Ku janë këto njerëz që u vran 4 veta në mes të bulevardit dhe si hyri gjëmë në këmë asnjë njeriut? Këtu është vjedhur Banka Shqipërisë dhe është një gjë shumë e rëndë. Por është një thoi sikur të vjedhë njeri u shtëpisë. Shumë e rëndë, shumë e vështirë të ruhet njeri u shtëpisë. Kështu që drejtësia të bëjë punë e vetë, fulani do të shofin organet kompetente, është fajtor apo jo, sa aty është një bordë. Si që kemi dëgjuar, është një bord drejtus. Asë një gjë nuk vea i me firmën e vetë, besoj. Po është bordi që drejton edhe udhëzon, sepse është një institucion nga më të mëdhejt. Nuk ka përgjësi vetëm një njëri i vetëm. Është i zoti i shtëpisë, trui kalamajt e vetë që vjedhin. Është shumë e vështirë, është fundi botës të vjedhë njëri u shtëpinë e vetë, si që kanë bërë ato. Por që sensibilizimi i këtij djalit mua më pëlqen, po duhet të ishte bërë shumë kohë më parë për vjedhje shumë të mëdhaja. U vot çezi, u vot ky milet është vjedh deri në palc. Deri në palc është vjedh ky popull. Por apo kjo shtatja nuk është çështje se janë 7 milionë dhe janë në një shfërorë e madhe për shtetin, ëh? Po, është pak e rëndë kur e mendon që paratë e gjithë shqiptarëve bie fjalë ose paratë e gjithë shtetit mund të vjedhen kaq lehtë.
Në këtë mënyrë. Ato që janë vjedhur dhe edhe është një gjë për të bërë film, nuk diskutohet, që është një gjë shumë e rëndë dhe që janë vjedhur. Po film Zeza, ai film, ai është filmi më bastard që mund të ekzistojë. Po, po... vjedhë me bashkëpunim. E pra, se ti. Se kur s'ka bashkëpunim është i bukur filmi, se ka aksion. Kemi pas filma që vjedhen nga jashtë, nga nga jashtë, po të vjedhet nga brenda, nga i zoti shtëpisë është kulmi. Okej. Okay. Faleminderit dhe përshëndes. Nuk e di, ke ndonjë koment të sigurisë për sa për këtë? Po. Okej, kënë një komend për sa për këtë të vërta zonja? Jo. Jo, përshëtroja problemin, qështja është të sensibilizim qytetar për problemin, në fakt. Dhe më thëmë dhe unë këtu do të doja të fokusoheshim. Është një problemi cili prek pasurin, ka prekur pasurin të të gjithë shqiptarve, sëse banka e Shqipërisë atë presupozon, janë kursime të gjithë shqiptarve, gjithë pasurin e shqiptarve, praktikisht ndodhet në Bankën e Shqipërisë. Situata përpos shumës është goxha shumë, pavarësisht që 1000 dakord, 7000 tash, nuk është asnjë shifër shumë e madhe, ëh? Nuk është shifër shumë e madhe, ndër mom gjithë shumë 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 e rëndësishme është banka është e pavarur. Ka atë pjesën e pavarësisë së saj në marrjen e vendimeve. Po, si çdo institucion. Jo, ka një pavarësi shumë do të thotë edhe në pjesën e pagesave, po themi që guvernatori është nënpunësi publik më i paguar. Më i paguar, do të thonë nëse unë marr pyetje të realizuar nga Adriati Goçi, në Doçi, më fal gazetar, ai thotë se fullani për pas KRK-ka një rrog prej 100 mijë dollarësh në vit. Atë, do të thonë shumë shkon diku aty, duke llogaritur edhe dietat, paktën nga ajo informacion që kemi marrë edhe ne. Shumë është. Është ndër pagat është më i super paguari në Shqipëri, si në punës. E para nga kjo, pra detyra që ka ai është edhe pjesa e kontrollit televizive të paraz brenda bankës dhe nga banka me bankat e nivelit të dytë. Kotohet për të detyrë paguhet dhe duket sikur diçka këtu nuk ka funksionuar. Pjesa e asaj, nëse ky është fajtor, po themi në pjesën e kësaj e gjykon gjykata, nëse do ngrihet një çështje nga prokuroria, do gjykojë nëse është fajtor. Drejtpërdrejtë, në anën ligjore, ka vepër penale, s'ka vepër penale. Po. Por që këtu ka një po morali ku është duha. Po pra, unë kam përshtypjen se institucioni dorëheqjes në Shqipëri do dali fajtor moral, ëh, se institucioni dorëheqjes në Shqipëri nuk po funksionon, vazhdon të mos funksionojë akoma. Absolutisht që ka mungesë etike në mënyrën se si është se si janë kryer punët aty. Ka hapësira që të gjithë ata të cilët janë arrestuar, po themi, për pjesë të mos kryerjes së detyrave dhe të tjera, kanë thënë që ne nuk kemi pas një rregullore të qartë për mënyrën se si do kryejmë veprimet, dhe gjitha këto është, të thuash, ai është një drejtor. Ta marrim në pjesën e kësaj, por rastisht guvernator, ai është një drejtor i Bankës së Shqipërisë. Përgjegjësia morale për mos funksionimin i takon atij. Për këtë, më së paku ai do t'ia dorëheqë. E kuptoj. Mirë, zekon, kemi një telefonat tjetër në linjë, lash pak të prisë në fakt, ta mirëpresim, shpresoj të jetë akoma. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të kërkojmë ndjes sepse nuk ka problem. Ti qëndruar pak në linjë, po. Nuk ka problem në lidhje me bankën. Unë doja të thosh jam vetëm një pyetje zotë fullani. Gjatë 8 viteve të... Të mbetën pyetje mos retorike, pyetje pa përgjigje. Po, sepse nuk na e kthen dot përgjigjen, vetëm nëse do të ketë dëshirë të na telefonoj. Jo, gjatë 8 viteve të fundit, çfarë ka bërë fullani që nuk e ka zbuluar një vjedhje të tillë, që do të thotë gjithë ato kamera sigurie. Po shiko, tash të lutem, mos e konceptoni kështu. Edhe bie fjala, ka një njeri në një X biznes. Ai nuk rrit dot të shikojë kamerat e sigurisë, tash i themi sinqerisht. Më kupton? Nuk i mbetet drejtorit apo guvernatorit të bankës të merret me kamerat. Prandaj po themi që ndoshta ato që po diskutojmë ne bash, ndoshta ai s'ka fare përgjegjësi ligjore në këtë aspekt, po ka thjesht përgjegjësi morale. Pra, nuk ka qenë një administrator i mirë i gjithë vendit. Kaq. Një administrator që nuk është i mirë në private heqen prej pune. Nuk ndodh ndonjë gjë, ndonjë gjë e madhe. Po përgjegjësi ligjore nuk shoh, paktën me sa kuptoj, nuk shoh të ket. Ah, që mos të ngatrojmë sepse nuk jemi të sigurt aktualisht. Do të flasim të arritit të banka, të vjedhja e bankës, sigurisht, do të thotë asnjë institucion nuk funksionon. Nuk funksionon. Edhe tjetra, në lidhje me protestën, dhe të ngrihen, sa të duan të bëjnë protest, këtu çdo institucion bashkëpunon me krimin organizuar. Se nëse nuk do kishte bashkëpunuar prej
prej vitesh apo prej kohësh, mm-hmm. do kishte një farë rrugë zgjidhje ose një farë rrugë, do kishte marrë një çik rrugë të mbar mm-hmm. Shqipëria. Po, vetë se çdo institucion sot në Shqipëri funksionon me krimin organizuar të peshë dukshme. Dhe tjetra politika derisa shumë pak reagon, mm-hmm. do të thotë se ti të mbuluan. Do të thotë se është gusht dhe është pushim. Ti të mbuluan. Së. është gusht, më dëgjoj mua, për ne nuk reagon. Vrasja e standës, ata reagojnë shumë pak se nuk vinë, jo se nuk vinë që ja japi rrugës të gjirin paradesisë të gjithë të stonat që janë për të dalë, po më kërësoja është dikush shijet. Mirë, tani. Para pak kohësh ka dalë në gazetë që të peshqit e mrejnë, mm-hmm. në mjekje të peshqit e mrejnë. Peshqit e mrejnë asnëherë nuk do dalin dhe do fshihen pas për ditës. Okej. Okay. Mirë, unë të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Të presim një tjetër telefonat shpejt në meqense nuk dua të shqupusen diskutimet. Janë në 50 pyetje në fakt që një gazetar i ka realizuar dhe janë publikuar në rrjetet sociale, kam parë që është përndar shumë, janë bërë shumë share. 50 pyetje retorike për ata që duan të dinë më shumë se kush është Ardian Fullani. Pyetja e parë, mbi ç'bazë ke 20 fishuar shpenzimet në Bankën e Shqipërisë gjatë 9 viteve të fundit duke arritur kulmin në vitin 2010 me një shumë prej 4.47 miliard lek. A është 450.000 euro pyetja dytë kjo? Tarifa e rishfetit dhe e gjobës në këmbim të shlyres me një javë të kontrolit të një banke të nivelit të dytë. Pyetja e tretë, me çfarë dallaveresh e fitove mandatin e dytë si guvernatori i Bankës së Shqipërisë duke krijuar dinastin Fullani në Bankën e Shqipërisë? Me shtrukë binde Sali Berishën që të riciklonte për ty një mandat të dytë si guvernator, mbi çmerita dhe kritere u ngjite në krye të bankës kur diplomën e shkollës së lartë e ke plot me pesa. Interesante duket kjo si fakt, nëse është e vërtet, Zirkon. Tani po flasim për një ekonomi. Jo, domethënë nuk ka fare, domethënë nuk ka të bëj në pjesën e kësaj, është nuk e di edhe pjesën e informacionit sa e lësueshëm është po ta. Nuk e di, unë i kam marrë leje gazetarit, i kam thënë në pjesën. Okej. Është. Më ka thënë okay. Mund të ngrim edhe 1 milion pyetje për këto. I cili qëndron ka një detyrë të caktuar se si e morë detyrën, si shkove dhe etj. Domethënë, për mua do ishte, unë do shikoja dhe këtë problem e shikoj vetëm ose do doja të fokusohesh në pjesën e asaj se çfarë pushteti ka Banka e Shqipërisë sot. Tham që është një institucion i pavarur, po, i cili merr një sër vendimesh, një sër vendimesh për çështjen e politikave monetare. Edhe kujdesin për pasurinë e gjithë qytetarëve që po thënë është thesari. Po. Kemi... Ai për menaxhimin e gjitha bankave, pra thonë tash që nuk e kuptoj. Pra kemi një bankë qendrore e cila menaxhon të gjitha bankat e tjera. Nuk është puna se i menaxhon, por sigurisht mban në kontroll lëvizjet financiare që kryejnë bankat. E para nga gjithë kjo dhe po themi edhe nga pjesa e heshtjes që janë në 140 deputet të parlamentit dhe askush nuk flet për këtë problem. Janë vjedhur po themi pasuria e qytetarëve. Dhe është pasuria e qytetarëve. Askush, kam përshtymin se Erion Braçi po ulur re çdo ditë. Ka qenë i vetmi, ka pasur edhe një reagim përpara, po prapë se prapë nuk është ka një qendrim shumë të ftohtë në raport me atë çfarë ka patur në vitin 2012. Po ta marrim në pjesën e po të shikojmë sot në retrospektiv prapë edhe Facebookun në cilën bëu publikimet. Do kemi një heshtje. Dhe çfarë ndodh, domethënë çfarë pushteti ka kjo bankë? Po themi aktualisht është Fullani guvernator. Mund tjetë nesër dikush tjetër, por si zhuket ka një pushtet të jashtëzakonshëm i cili arrin të mbyllë si tush gojen e të gjithë politikanëve. Çfarë bën kaq të fortë një guvernator? Absolutisht mund të themi që e vetmja gjë që ai ka në dorë janë financat. Dhe duhet parë më me detaje ky problem. Si operohet, çfarë ndodh, si veprohet, pse është kaq i pushtetshëm në raport me pushtetin, ëh, pa marrë me pjesën e qeverisë, me pjesën e ministrave, absolutisht që pjesa më e prekur në këtë rast është qeveria, sepse gjithë dëmi, po themi që ka ndodhur, do pasohet në një ne po themi pak kënaqësi popullore në anën e qytetarëve, ndërkohë mund të ketë edhe probleme financiare, humbje besimi të bankës, të bankave të nivelit dytë me bankën qendrore, ndërkohë do ketë pak mungesë besimi e cila do pasirohet edhe në ekonominë shqiptare, në ritmin ekonomike dhe në faktorët e tjerë. Pra unë do mendoj që është
në një farë mënyrë duhet parë pse është kaq e pushtetshëm. Ta kuptova, po. Të lutem, të presim tjetër telefonatë, kemi lënë telefonat pak gjatë, më kuptoni, më kuptoni dhe së bashku me Zirkonin do duhet të her pas here të shkëputim edhe bisedimin. Në fakt, shiko, po hapja me që përmendëm Erion Brashin, po hapja emailin e tij dhe 14 orë më përpara në faqet e tij të publikuar nga dikush tjetër, me sa duket, që duhet t'jetë lejuar nga vetë Erioni në këtë rast, sepse nuk është besoj lehtë të publikosh direkt në wallin e Erionit. Po, postohet. Po, postohet. Pra, sipas dikujt që ka postuar në faqen e Erion Brashës, nëse regjia na ndihmon, është një listë pra me të gjithë punonjësit e fulanit dhe deputetëve të PD-s sot. Një Miranda Rama, kunata e Sali Berishës, këshilltare e guvernatorit. 2. Adela Bode, vajza e Ridvan Bodës, departamenti i stabilimentit financiar. 3. Megi Topalli, vajza e Zofina Topalli, departamenti i kërkimeve. 4. Odeta Nishani, gruaja e Bujar Nishani, departamenti i administrimit. 5. Helga Strazimiri, motra e Genti Strazimiri. To informacione janë informacione Facebook-u. Kot, domethënë që sepse besoj ka qarkulluar ajo. Po. Po ta shohim se unë kam parë disa herë që është shfaqur, domethënë nuk ka asnjë në aspektin e asaj ka një farë ta themi të drejtë, po drejtorët nuk kanë lidhje. Po nuk themi se ka lidhje, pse s'bëhet drejtori? Jo, them drejtorët e bankës. Mirë, pamje, dakor. Ka disa drejtorë që janë në nivel se si kjo bankë ka funksionuar dhe atëherë kur unë kuptoj se çfarë njerëzish ndodhen aty dhe sa parat kanë mamat dhe babat e këtyre njerëzve punojnë aty. Janë 502. Normalisht edhe ato 4 miliardë lekë shpenzime qefesh. Nduke një logike, sa ata nuk mund marrin ditë 200 lekë. Absolutisht, po them është një listë me 20-30 veta, domethënë ndërkohë që ne mund të citojmë 20-30 veta. Dakor, po duket normale kjo? 502 punonjës aktualisht që punojnë në Bankën e Shqipërisë dhe kanë detyra të ndryshme. Dakor, po duket normale? Absolutisht nuk është. Se mos më duket fare normale që unë të shoh vetëm emrat njerëzve të lidhur me absolutisht nuk është. Domethënë nuk dihet se si janë duhet parë edhe kjo punë, se si janë futur në punë. Domethënë si e kanë fituar të vënë punë, të gjithë po themi punojnë. Se jo, më duket më fal, domethënë nëse do bëjmë qytetarët e ndershëm kanë përshtymin do të shikojnë këto gjërat në një. Përveç se një vjedhje, a kupton se kjo vjedhje vjen përpasojë gjithë punës çfarë ka ndodhur në këtë bankë, në këtë lloj administrimi. Dhe jo vetëm vjedhja, po edhe vjedhja që është bërë me dieta edhe me ku diun çfarë. Do thoni, është institucion që ka vendosur vetë ti ndaj legacy të dojë dhe të përçadojmë ato para. Ato që po thojë pushteti, pushteti ka një logjik, ka një logjik, ka një sens. Kur neve kemi një pagë minimale 220 mijë lekësh. Më kupton? Çfarë do të them? Po mos si mundet të tallësh ti më lekët e atyre fukarëve. kjo është e gjitha. Ajo që po thoja unë është pushteti që ka kjo bankë. Po pra po pushteti, ajo, që do të marrë kontroll. Jo, duhet të ketë kontroll, po është problemi sepse në ligjin e Bankës e Shqipërisë, po? Edhe në pjesën e kushtetutës, në pjesën e asaj pavarësisë që ka, nuk ka të fituar të gjitha këto. Da, a kuptoj pra që kanë fituar ato. Dhe problemi që dhe ajo që po thoja unë është meqense radhë e rasti i këtij skandali, domethënë duhet parë mënyra se si dhe çfarë ndodh. Dhe si mund të përmirësohet menaxhimi i kësaj pjese të sistemit. Sepse duket sikur kjo i kushton shumë më tepër se sa institucione po themi në një analizë që të dikujt që po lexoj, thoshte që Banka e Shqipërisë shpenzon aq karburant sa shpenzon policia bashkiake. Do të thasë kanë dispozicion policia bashkiake. Mirë, do presim pak telefonatën. Po marrësh në të gjithë këto versione, do të thotë që aty vërtet shpenzohen para. Po për çfarë? Po për çfarë pra? Është pjesë e menaxhimit, është shtylla kryesore me. Po pra, atëre fulani ka një arsye më shumë të higjet edhe për këtë arsye. Më mirëmëngjes telefonata, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirë, të kërkoj ndjesë se të ju lëm pak të presni në linjë, po na më kuptoni, po. Po. Unë jam një zonjë nga Tirana. Edhe desha të marrë pjesë në këtë bisedë. Patjetër, me kënaqësi. Po bëni, po. Gazetat gjithë javës kanë shkruajt jo jetën, jo po. Personale, gjitha. Kur ndërkohë që politika nuk është përmendur dhe nuk do të thotë që ato nuk merren me këtë punë. Apo jo. Do të thotë që puna duhet bërë me radhë. E ka marrë prokuroria, merret pjesë. Ky djali shumë mirë që merret me çështjet që sensibilizon njerëzit. Po ka dhe gjëra shumë të rëndësishme që ka ndodhur dhe nuk është ngritur.
Tani ti ke tani ne do e kapim personalisht me Zirkonin, se unë këtë pjesë nuk e kuptoj. Urdhra. Ju doni të thoni pse nuk u çove ti për këtë dhe u çove për atë? Po është drejta ime ta vendos se çohem për këtë dua unë. E jo këtu ti. Po jo, po këtu ti. Nëse ka njerëz që mbështesin le të vinë. Nëse s'ka, se ka një logjik. Ky nuk është i paguar nga shteti dhe po përfiton nga taksat e tua që të ngrihet për gjitha drejtat e gjithë qytetarëve. Do të ngrihet për një çështje, jo, është e arsyeshme. Jo, do i ktheja një përgjigje zonjës, ka shumë të drejtë në pjesën e saj që thot, dhe po marr atë pjesën e të drejtës si e drejtë. Nuk mund të jetë, jo të jem unë, po themi pas kush të ketë si tush ata veton për të qenë në krye të çdo protesta ose për të organizuar protesta në ndryshme. Duhet dalin qytetar të rinj, të ndryshëm, të cilët të marrin përsipër, të organizojnë, po themi pjesën e komunitetit ku jetojnë apo edhe më gjerë, dhe vetëm kështu është pjesa demokratike e organizimit, qoftë edhe të protestave qytetare, sepse nëse del dikush, domethënë merr atë ekskluzivitetin për të bërë protesta, hajde këtu bëhet diçka, do dalin në protestë. Absolutisht është absurde, domethënë që ta mendojmë, unë më ka ndodhur edhe në disa rrethana të tjera që më thon, po ti pse nuk del? Zotri, dilni ju dhe da vi unë ju mbështes pa asnjë rezervë. Pra duhet shpërndar edhe pjesa e reagimit, që të mos kompromentohet edhe sistemi. Ktu qëndron problemi që del dikush dhe kjo ka ndodhur për vitet e tëra, del dikush dhe merr ekskluzivitetin për të marrë me çdo problem. Ne nuk mund të merremi me çdo problem, ne po themi ato probleme të cilat kanë sensibilitet qytetar të gjerë jashtë partive politike, do dalim ti mbështesim dhe në këtë mënyrë të krijojmë këtë frymë qytetare. Nuk po them për probleme që nuk janë të rëndësishme, po them për probleme që janë shumë të rëndësishme. Edhe duhet parë që edhe puna e mirë që ka bërë banka gjatë këtyre viteve, gjatë krizës që ka kaluar, apo jo? Absolutisht, banka, unë nuk ka, do më thëmë, pjesa e problemit e asaj është... Një hajdut atje që me mirë besim, ose me kontrat punë, ose si e ka që nuk e kam idem fare, jam besu qelsat, shko vjedh, nuk duhet të hidhet poshtë gjithë puna bankës... Nuk po hidhet puna e bankës e Shqipërisë, procesi, do më thëmë, gjithë problemi këtu që ndronë, ka ndodhur diçka, e cila, po themi në një mënyrë në një tjetër, ka prekur pasurin e shqiptarve, pavarësisht vlerës. Ja, është vjedhur, është shumë e rëndë në pjesën e kësaj, ndërkohë që duhet ketë edhe një etikë, duhet jetë edhe pjesa etike e guvernatorit, që nëse nuk ka pasur qoftë në një shkelje ligji, atëherë është edhe pjesa morale që ai duhet t'japë dorëheqjen. Nuk mund të jenë të përjetshëm persona të cilët mund të ketë ndodhur dhe absolutisht nuk po e gjykojnë në pjesën e kësaj se si qysh mund të ketë ndodhur pa dieni, nuk kemi a hapsirën për ta akuzuar se çfarë ka ndodhur, pra me atë punë ta merret prokuroria, por ka edhe një etikë që ai duhet t'japë dorëheqje. Është një skandal i cili ka ndodhur brenda asaj çfarë ai duhet të administronte. Është detyra e guvernatorit, domethënë të bëj këtë pjesë kontrolli. Se si ka ndodhur, çu ka ndodhur, atë pjesë do besoj, do merret pjesa e prokurorisë, dhe nuk kemi këtu për pjesën për të gjykuar atë, qoftë edhe nga ana e asaj çfarë shfaqur në media. Vendi çfarë shfaqur në media janë skandal gjithë javës që lexojmë gazetat, edhe këto gazetat presin një rast për sulmu njerëzit, për të bërë do besojmë të pamundurën që ti nxin atë edhe jetën familjare, edhe kjo nuk është normale. Pra juve thoni që gjithsesi mirë, zonjë, kjo është relative, gjithsesi çështja e jetës familjare. Pra kur kemi një pozicion caktuar, edhe juve po t'jeni, do të gjykoheni edhe për jetën familjare. Sepse ke zgjedhur ti në atë pozicion dhe nëse jeta e familjes tënde dhe pronave të tua ka shifra shumë dhaja, kur rroga jote është kjo, paga jote është kjo, bizneset e tjera nuk ke, ka një logjikë. Se s'mund të jem unë filani që kam sot dy jate, nuk jam. Si kam? Në pozicion kam. Ne ta shohim dhe gjërat pa qenë, a? Dhe gjëra dhe shifrat pa. Çfarë quhen për shkakun gjërat pa qenë? Meqense dhe shifra që janë jo të sakta dhe të nesërmen për gënjen shtrohen. Për shembull. Edhe bëhen vetëm sa për të shitur gazetën. Për shembull, që shpenzimet e bankës janë 4.47 miliard lek. Nuk e di, unë nuk e di se nuk jam në një ekonomist. Mi pra bie fjala, për shembull, domosht çka ka që nuk duket në këtë shifra. Po unë jam përdesa gazetat janë pabesueshme. Edhe këto mund të mos i besoj. Se Banka e Shqipërisë domethën do haç karburant sa i duhet Bashkisë Tiranës të mbarojë punët e veta policisë. Kush e verifikon këtë? Kush e verifikon këtë? Nuk janë informacione kot, se në të kundërt kishte dalë njëri dhe thoshte për akuzat që më keni bër. Takohemi me gjykat. Që sot del një shifër dhe dy ditë për gënje shtrohet, me thënë gazetat janë pa të pabesueshme. Mirë, okay. Megjithatë ne themi të lejmë prokurorinë bëj punën. Absolutisht, prandaj më sa duket politika nuk përfshihet. Ne të gjithëve na katron ditë ky lajm, po puna është që nuk duhet të futh balt më shumë se ç'duhet.
Okej. Okay. Faleminderit. Të përshëndesim. Mirë, atëherë, në fakt nuk është se ndoshta për njerëzit të cilët janë në distancë, ndoshta duket edhe ka një farë ka një farë drejtë zonja në pjesën e kësaj, sepse ku ndodh në të vërtetë, sepse ka shumë po tamaj nga pjesa tjetër, se kemi kaluar nga pjesa e skandalit që janë shpenzuar. Se si janë ndjedur ato lek, pastaj janë marrë edhe me detajet e jetës, mënyrës jetesës e tjera. Sa për pashtë të truar që thot sot për protestën kaloi para këti lajmi, protesta e të rime, thot, është për hapur në Facebook. Kështu që ja kur janë zirkoni do keni sot. Pa tjetër dhe jemi aty janë... Ne për këtë për flasim, po. Gjithë thelbi i këti organizimi është që qytetarët bën aktiv në rastet kur pregen interesat e tyre, dhe të jenë pjesë vendimmarrëse për derisa deputetët të kanë shkuar në pushime, se në fakt, po të marrim nga pjesa, edhe këta duhet ta sqarojmë, është parlamenti, i cili emron dhe shkarkon guvernatorin e bankës. Mirë, të presim telefonat, ne kemi linjë, mirëmëngjes, shkurtimisht, se do të shkojmë tek hapësira publicitare. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje, mirë se erdhe. Zotëri, vetëm 30 sekonda, 1 minutë. Personalisht, si gazetari talentuar që dhem shpirti për pasurinë e popullit, përshëndes vetë ftuorin tuaj. Faleminderit. Nga telefononi, zotëri? Nga Tirana. Po, mirë se erdhe. Tirana. Më bësh shumë përshqipje fjala disa njerëz nga Tirana, thashë ju lutem. Po, mos dëgjoni televizorin, dëgjoni vetëm nga telefoni, sepse televizorit vjen sinjal me vonesë. Po, më falë. Që është lutëm ule zërit në televizorin, atë gjonë nga telefoni. Po, tashi, këtu kemi një problem shumë të rëndë, sepse supervjedhja e Bankës Shqipërisë është një qështje shumë e rëndë për çdo shqiptar. Dhe të flasin si ajo gruaj që foli për para që sa, nuk mos ta baltosim punën e bankës, unë të them që nuk i takon të flasë këtu në mjërë tjilë. Duhet të reagoj çdo shqiptar sot se Thesari është si ajo arka e shenjtë në kishë. Mm-hmm. Nuk duhet të prek njëri. Zotri, të lutem, juve jeni me celular apo jeni me telefon fiks? Unë me celular. Të lutem, nëse do kesh mundësi, na prit vetëm 1 minutë, nëse nuk ke të presë rri telefonos sepse kemi reklamat në këto momente. Na prit vetëm pak, atëherë shkojmë te reklamat. Po prita unë 5-3 telefonate dhe më mbaruan. Vizitet e regjia. Sërish transmetim ora është 8:34, Sonin e përshëndes shumë, se sot ka zëvendësuar Enon. Ka emocionet e ditës së vet me kështu, pa Enon, vërdall. Mirë, neve do të jemi së bashku edhe këto minuta në vazhdim, e di që interes është shumë i madh për telefonat, dhe po mendoja që së bashku me zirkoni që mos shkëputemi më, po ju lëm 10 minuta në dispozicion, shpejt e pastaj po merrem pak me protestën. Ndërkohë, mund të hapim telefonin, vetëm nga 1 minutë, ju lutem telefonuese, thoni çfarë keni për të thënë dhe mbyllni gojën për gjithë jetën. Se dini protest. Një ka të dyja. Si thuat, ta mbyllin gojën, atë vjen protest. Absolutisht, ajo është pjesa apatike e qëndrimit qytetar që dhe më duket sikur herë është aktive, herë është në gjumë. Normalisht do dalin në protest, jenë aty së bashku me gjithë qytetarët e tjerë të cilët e kanë, janë të ndjeshën dhe i këtyre fenomeneve, edhe kështu besoj se do fillojnë ndryshojnë gjërat hapë më hapë. Në rast se njerëzit jo thjesht flasin, po edhe reagojnë ashtu siç duhet, vërtet, se fundit protesta te numri njerëzve fillon të bëjë dallimin më pas. Është logjike. Gjithsesi, telefonuesit e dim që janë të shumtë, edhe njerëzit të cilët janë kundra kësaj lloj ngjarje dihet që janë 99.9%. Gjithsesi, dorëheqja e gubernatorit të Bankës së Shqipërisë, drejtësia e tij jetoi edhe një herë, unë ftoj regjin më transmet më japi pak në monitor posterin, protest pa tekselia e Bankës së Shqipërisë, sheshja Avni Rustemi sot në orën 12:00, dorëheqja e gubernatorit të Bankës së Shqipërisë, drejtësia e tij jetoi pasurinë dhe punën, të mblidhet parlamenti, mbledhje e jashtëzakonshme, të ngrihet komisioni hetimi parlamentar. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, telefonata? Mirëmëngjes. Po mirë se erdhe, zotri. Shkurtimisht. Dhe më unë ju përgjësoj për këtë iniciativë të mrekullueshme që keni marrë, për këtë protestë. Kjo është një kontribut qytetar i jashtëzakonshëm, të kohë vështira që shqiptarët jetojnë. Kjo është një vjedhje spektakolare për mendimin tim dhe shumë të miqve të mi.
e shumtuar, e cila për nga përmarrë është më e rëndë se në lidhje me atë problemin e ambientit kimik, po tash vetë i pamë. Ne do të kemi luajtur aty në demonstratë, në protest, dhe shpresoj që iniciativa juaj të shkojë deri në fund të problemit. Mbledhja e parlamentit dhe jashtëzakonshme është minimumi që po të bëjë klasë politike e shumtuar përpara këtij populli. Është një detyrim. Qytetarët, pas batalisë, duhet ta bëjnë. Të shkëputen pa nga plazhet edhe të bëjnë një mbledhje parlamenti se fundi i fundit do të meritojnë gjithë njerëzit të cilët urgjentisht janë të shaktojnë atë burr të shëmtuar që deri aty në televizor. Në mënyrë urgjente, kaq kisha. Okej. Okay. Përgjime dhe suksese. Faleminderit. Kështu që sot në orën 12 besoj se do ta takosh Zikonin në protestë meqense ke dhënë fjalën. Okej, okay, do të presim një tjetër telefonat 04-34-7577. Ka interesim shumë të madh, unë shpresoj që të jetë vërtet një nga ato protestat model, siç ka pasur edhe të tjera në fakt vitin e fundit. Gjithsesi të mirë presim pak telefonat Zikon, dua të dëgjoj pak rish. Ti kalon, soni kaloi direkt. Më kupton 04-34-7577. Okej, kishim, okej, e kuptova ku është problemi. Vonohemi shumë kështu, por gjithsesi do mundohemi edhe 5 minuta në vazhdim të kemi telefonat dhe më pas të flasim këtu në studio me së bashku sepse di që telefonatat kanë gjithmonë dëshirë në madhe për që në linjë. Gjithsesi Zirkon, mendoni se do t'ja arrini nëpërmjet sa proteste sot? Do të ketë një mbledhje parlamenti sipas nuhatjes tënde? Në fakt, un kam një nuhatje, jo nuhatje, por kam një përshtypje që guvernatori do të jap dorëheqjen. Është vetëm një zgjidhje, na mos sot në ditën e vijim. Do ishte mirë një orë më përpara të jap dorëheqjen. Si guvernator ka humbur besimin ndaj qytetarëve, se tek e fundit janë qytetarët të cilët kanë atë, po themi, zinxhirin e marrëdhënieve me nivelin e bankave të dytë, në bankat me vetëm me po them Bankën e Shqipërisë dhe guvernatorin, një besim i humbur, nuk besoj se ka arsye më tepër që ai të qëndrojë në krye detyrës akoma. Do ishte më shëmtuar të jetë dorëheqjen apo ta hiqnin ta shkarkonin me parlament këtë skandal. Unë do kërkoja që në të mirën e qytetarëve, sepse ata kanë zgjedhur 140 deputet, dhe këta 140 deputetët përfaqësojnë gjithë votuesit shqiptar. Parlamenti duhet mblidhet. Sa më shpejt, meqense dhe duhet ta shkarkoj. Okej. Okay. Të presim telefonatën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Tashi për këtë çfarë dihet? Historinë e bankës. Po. Ai duhet të hapi dorëheqjen në mënyrë urgjente. Dhe parlamenti shumë mirë populli e mendon që duhet të mblidhet urgjentisht për këtë. Edhe zoti Ridvan Bode, që e dinte që Çezi pas ka bërë një dëm prej 3 milion eurosh, se nuk i ka thënë më përpara. Te ti llogaristi që përpara, prandaj ai duhet t'i japi vetë llogari përpara, edhe këta të tjerë, nëse e kanë bërë në mënyrë të fshehtë, edhe këta t'i japin llogari. Po duhet t'i japin përpara ata që e çuan atë gjendje Çezit. Se pasuritë e shqiptarëve i shiten në mënyrën më të keqe. Atje ka qenë djersa dhe populli i gjithë Shqipërisë. Dhe ata e shitën për një copë bukë. Dhe një hidrocentralet të tjera nuk po bëhen, me hidrocentralet e kohës ati po mbahen. Edhe të gjitha të tjera, do më thërë. E kuptova. Mirë zonë, kjo është, nuk e di keni për të thënë tjetër gjë? Jo, këtë. Okej, në rregull. Domethënë ju kapin thoni edhe për çështje të tjera, çështja bank, çështja e Çezit normalisht që veçanërisht kemi patur deklarata njëkohësisht edhe për një humbje shumë herë më të madhe se sa pretendohet. Të Çezit ku sot në gazeta thuhej që 1.1 milion lek për çdo kok shqiptari për të hequr nga vetja dëmin e Çezit. Dhe kjo është çështje skandaloze. Në fakt kanë ardhur disa emaile për çështjen e Çezit, absolutisht nuk duhet që po themi të mbivendosim me njëra tjetrën problematikat. Banka e Shqipërisë me skandalin e vet ka pjesën e vet të mënyrës së diskutuarit. Po, absolutisht, jo, po zonja thotë që ka edhe një çështje tjetër më të madhe, sepse dhe edhe çështja e Çezit duket sikur është një mega skandal i përfshirë aty brenda. Po na rrjeshtohen mega skandalet. Dhe në të vërtetë po luhet me pasurinë e qytetarëve. Për këtë sot duhet dalin qytetarët të reagojnë për problemin e skandalit të Bankës së Shqipërisë. Dhe më pas, në qoftë se vërtet ka diçka për çështjen e skandalit tjetër që është me Çezin, besoj se do vazhdojë frymë reagimi për të parë se çfarë po ndodh vërtet me gjithë këto pra po themi skandale.
Mm, që po dalin në skenë fakt ditë për ditë. Po shfaqen dhe po bëhen shumë problematike, duke sjell një pakënaqësi absolute të qytetarëve ndaj politikës, ndaj politikanëve, ndaj dikujt, ndaj deputetëve. Është dua ta theksoj këtë pjesën e parlamentit, deputetët kanë heshtur, vazhdojnë të heshtin. Skandali plasi, po themi, ditët e para parlamenti ishte i mbledhur, votuan ligje me 84 vota, me 88, po themi edhe 90. E kishin në dorë të gjithë deputetët për ta trajtuar këtë problem. Atë ditë në parlament nuk është folur as edhe një fjalë për skandalin e vjedhjes së bankës. Dhe më mbasi u shpërnda parlamenti dhe shkuan me pushime, po themi, deputetët, prapë kemi një heshtje. Deputetët, edhe deputetët janë, po themi, të zgjedhurit të paguar dhe kanë goxha paga, nuk i kushton asgjë, të kthehen një të njëjtën në parlament, dhe të diskutojnë për skandalin, të marrin dhe vendimet nëse duhet shkarkuar apo jo, dhe të gjenë dhe zgjidhjen për të mbrojtur dikë tjetër. A kuptova. Mirë, gjithsesi, nuk e di fakt pse nuk ka patur reagim, dhe kjo shumë duhet mendohet, pse nuk ka patur një reagim nga parlamenti. Më qenë se çështja dihet edhe para se të mbaronte sesioni parlamentar, pra nuk ka një reagim nga parlamenti. Ka normalisht që thuhet që prokuroria po merret pa arrestohen çdo ditë njerëz dhe njerëz e pafund dhe mund të arrestohen sa duash. Me janë mbyllur llogaritë bankare të gjithë fisit dhe familjes që mua s'm duket absolutisht fare drejt, sepse nuk e di, domethënë është një censurë e jashtëzakonshme që po bëjmë sikur jemi në kohën e atit që për fajin e dikush do të vuan të gjithë familja gjithë dëmet, se po ndoshta ne mes e kemi menduar ka gjatë, po për shkak se doën të parë po shikojnë transferat që janë bërë, paratë që kanë lëvizur, edhe ti bllokosh llogaritë bankare, ku diun, edhe një 80 vjeçari. Gjithsesi, është në të drejtën e prokurorisë ndoshta ta mendoj kështu. Të presim edhe telefonat. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Po. Përshëndetje. Të lutem, zonja televizori do ta ulë së zonjë. Dëgjojmë lidhur me skandalin e bankave, për protestat, dakord, të dalit japi dorë heqje, do dënohen dhe me burg. Problemi qëndron që të gjithë këta persona që ka marrë, a do t'i kthejnë këto lekë në bankën e shtetit, do t'i kthejnë qytetarëve përsëri, si të këmbgulet. Si. Që të gjitha lekët që janë larguar nga banka, si të gjitha lekët që janë vjedhur nga të gjithë, sepse po dënohen 3 vjet, 1 vit, 2 vjet dhe lekët me ato lekë që ata kanë në xhep mund të jetojë 7 breza vjet. Po pëdhon ato mendova, thash po bën një vjedhje, po dënohen 3 vjet. Edhe janë oho ata, kanë 1 miliard në xhep edhe me nga 1 milion, 1 miliard euro në për duar sa hapet, gazetarët, gjithë ato klanet që ata kanë, por lekët e domosdoshme është që të gjitha lekët i kthehen më njëherë bankës dhe edhe popullit. Po si? Stupi më i madh. Kujt ja marrim? Si ta marrë, a përseti si ta marrë. Po si do t'ja marrë? Gjitha pasurit, të gjitha t'i lërë janë shtu si që ka lënë njërëzit janë pas shpirë dhe herotu dhe rrinë për sadra. Skandali për në lidhje me qezin, është skandali i mbartur nga privatizimin në kohën e salës dhe ta një kjo del për të larë si them atë mega vjedhjen e madhe, ose një fusk sa puni që ta harrojt punë e bankës, se janë miqtë e tyre, janë njërëz e tyre, kush dhe qofshin. Të majtë edhe të djathë, ata duhet të gjithë të përgjigjet, dhe jo me nga një vit e dy vjet burg, po të konfiskojnë dhe të dalin ashtu si që kanë dalë familje pa shpi, pa lek nga pronarë që i kanë dhjetë për jashta. Su të rinë rata, me gjithë orat që i kanë marë në përtuar. Kjo është me vogla që kërkon populli nga këta njerëz. Ju falenderit. Falenderit ju, zonjë. Ka pak masa më të ashpra, thot zonja, për kthimin e parave. Në fakt nuk është se është diskutuar, thuhet që do të arrestohen, por se si do të merrin ato para mbrapsht kjo shitë. Po lexoj edhe sot në gazetat e në shtypin e ditës që prokuroria kishte filluar hetimet nëse vërtet ato para kanë shkuar dhe janë luajtur bigjoz në kazino apo në këto lotot. Që mbyllën për dy ditë edhe pasaj ju hapën në kohë është dhe mjështë me ato marazin e fundit. Se nga kjo... Shëtësika, tani paguajnë taksa, do më dashi për ato lotët paguajnë taksa, shëtësika, janë ta hapërë. Në pjesën e kësaj, nuk dihet se ku janë ato para. Vërtet janë zhdukur, në vërtet, absolutisht nuk është pa besushme, që
të luen 7 milion dolar. Por sa i binte, do më thonë, diku të 20 milion lek dita, do më thonë, këj njeri u shkonë në pun dhe rritë e torë në pun. 7 milion dolar është absolutisht e pa mundur që... Jo, më bërë një logaritje me disa mishë, do më thonë... Jo, më bërë një logaritje tjetër, si dhe në pjesën e kësaj, mora kjo që ka lozu 7 milion dolar, ka fituar në një hera pas ka fituar. Një, oke, unë nuk mora rasit të fitimit. Sepse, jo, është që probabilitetit, do më thonë... Dicjo, e të shkaj mendoa, do më thonë, njëri i cili ka bje fjalla 20 milion lek dita në dispozicion për të luajtur Big Joss. Do t'i kene në pun në orën 8, që do thotë, do qohet në orën 6:30, do hiki në pun, do pi një kafe, do rritë nga ora 4-5 mas dite, do shkoj në shtëpi, do ha buk, do shkoj të shtrije, do shkoj të lozi gjithë natën. Kur i del koha për të fletur gjumet, lozi 20 milion lek. Do thua është ti që ka njërë se mund t'i lo 20 milion lek dhe për 5 minuta, a unë në këtë nuk e ti ma koma, se ka vë një skedi 20 milion lek edhe. Jo, këtu ka një është një pikfetje madhe në fakt. Po pra, shumë e madhe, mënyra se si mund të... Do më dhe një njëri që lozi do t'i bitxos, a nuk ka në syne familjarve, syne nusës. Zotria ka deklaruar, pak të ajo që farë thuet në media, zotria ka deklaruar që unë kam qenë vetëm, në gjithë, po themi këtë pjesën e skandalit, legët i kam marrë dhe kam lodhur Big Joss. Skema në një farë mënyrë është sfiguar që ai futej në pjesën e asaj në bunkerin ku ruhen po ku ruhen parat, i merrte i fuste në mbathje, i fuste në përgjup, në kambale me një qese të zezë, shkonte në banjo. Absolutisht gjëra irreale. Do thot që edhe ka marrë për sipër të deklarë. Po, është një rrugë që ka marrë për sipër edhe ka thënë që do të hapë akoma më shumë edhe. Ndërsa hetimet vazhdojnë, absolutisht nuk besoj që prokuroria të ndaloj në aty. Janë arrestuar edhe 6 të tjerë, edhe vazhdojnë të arrestohen, edhe pritet të arrestohen të tjerë në ditën e vijim, pa të si që duket. Ndërkohë, guvernatori thot që unë nuk kam përgjegjësi penale dhe vazhdon të jetë në detyrë. Ndërkohë ka shkarkuar disa punonjës të bankës, ndërsa ata që kanë dorë për shkarkuar, fulani nuk pushime. Fulani nuk ka pushime, sepse do merret me pjesën e menaxhimit të kësaj situate. Ndërkohë që deputetët kanë shkuar në pushime dhe edhe ata duhet të rikthehen parlamentit të marrin vendimin, në qoftë se ata e quajnë të drejtë që ai vazhdon dhe duhet të jetë guvernator, të thonë po, ky vazhdon të jetë guvernator. Në rastin e kundërt? Në rastin e kundërt, pra kemi është pjesa e heshtjes politike që në siç duket e ka janë të tronditur, nuk gjejnë fjalë edhe ata siç duket për ta interpretuar këtë. Ndërkohë që për mua qëndron në shumë në pikpyetje se nga vjen gjithë ky pushtet i guvernatorit dhe i bankës që arrin të ushtroj të ushtroj presion ndaj gjithë politikës klasës politike. Për mua mund ta trajtojmë edhe ndryshe guvernatorin e bankës së Shqipërisë. Pasurive. Jo, mund ta trajtojmë edhe ndryshe që guvernatori i Shqipërisë po e marrim në një plan krejt tjetër, është edhe mbreti i Shqipërisë. Po, sepse nëse arrin të ushtrojë një presion. Pasi ka që është njeriu që i di çfarë ka në llogari bankare. I bie që të jetë njeriu më i pushtetshëm. Po pra, kemi heshtjen e kryeministrit, heshtjen e kryeparlamentarit dhe të njëjtës deputetëve, kemi edhe heshtjen e opozitës. Çfarë po ndodhun? Ç'a ndodh në Shqipëri? Po pra, na po them se kjo është për faktin e vetëm sepse i bie që ai është guvernatori i cili di çdo para të çdo prej këtyre njeriu ose po them pjesë më rëndësishme ose 140 ndoshta aty ka njerëz para fare para rëndësishëm, po. Do më thonë, pjesës më kryesore të elitës sot shqiptare dhe di se sa para i kanë hyrë dhe sa para i kanë dalë, dhe mënyrë së shejës, din kontot e vërteta të llogaritë bankare po, të njerëzve, sa ka një heshtje kaq të madhe. Ndoshta s'po gjen akordin që të zbusin marrëdhënien, dhe sa thonë ik me lezet se këtu në këtë vend çu jam me madh tradicion. Jo. Tu ndajmë tjetër mendim. Çu jam me madh, po themi në pjesën e asaj që traditë zjatë, po kjo traditë që mund të bëhet 3 herë në vazhdim, si që ndodhi në protestët e nëntorit. Pra në qëllë se të dalim nësë në protest, dëshojmë dhe pjesën e reagimit, dhe protestat dhe vjojnë. Absolutisht, nuk mund të alëm situatën me qëdia me madhe traditë zjatë, janë, po themi, ndodhi ngjarje, që ishte edhe vrasja bankerit të bankës Credins, dhe cila duket se është shuar e pjesa e flakës që ndodhi atë ditë, është një ngjarje shumë e rëndë, dhe ajo çuditë zgjatë 3 ditë,
kuptohet ka një jetë personale, ka vetëm një jetë personale, pavarësisht një person publik i njohur etj etj, kurse kjo është pasuria e shqiptarëve. Nuk mund të zgjat 3 ditë, pasuria e shqiptarëve është çdo ditë, çdo orë në këtë dhe kështu duhet trajtuar. Dhe pjesa e sensibilizimit qytetar duhet nis nga kjo. Nuk mund të reagosh një herë dhe pastaj të tërhiqemi dhe ta lëmë në pjesën në atë jetën e qetë. Që të vazhdojnë secili në punën e vet, duke shfrytzuar taksat dhe pasurinë e shqiptarëve. Gjithsesi, çfarë do ndodh sot nëse ju jeni të shumtë në numërt? Do të ndikojë në marrjen e masave nga vet guvernatori, sipas mendimit tënd? Nuk është sot ne presim që të ketë po themi. Do të thotë reagimi është shumë i madh. Ne presim që të ketë qytetarët që të vinë në protestë, ndaj një protestë të qytetarëve me thirrje jashtë pjesës politike në këtë. Do i kërkojmë edhe reagimin e politikës dhe do ngrim pyetjet e heshtjes së tyre në këtë. Kemi thënë që kërkojmë që parlamenti të bëjë mbledhjen e jashtëzakonshme për situatën që ka ndodhur dhe të marrë vendimet që ata do të diskutojnë dhe të flasin para qytetarëve dhe publikut, të shpjegojnë votuesit se çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh. Do ishte shumë mirë që të ngrihej edhe një komision hetimi parlamentar, që të hetohej kjo çështje, sepse është edhe një mënyrë kontrolli mbi po themi institucionin. Këtë mund ta bëjmë patjetër. Është detyrë e secilit të jetë aty, të flasë në emrin e tij dhe të kërkojë llogari se ku janë paratë e tij dhe të kërkojë dhe largimin patjetër të guvernatorit. Më mbas të vazhdojë pjesa e hetimit sipas të gjitha procedurave. Nuk kemi aty për të vënë drejtsinë. Drejtësia është një institucion më vete. E kuptova. Është prokuroria dhe gjykata që marrin vendimet, prokuroria që ngre akuzën dhe gjykata që merr vendimin. Është pjesë në cilën ne nuk duam të ndikojmë, po të marrin vendimin të pavarur, po themi edhe nga pjesa e reagimit të qytetarëve, se mund të jetë edhe emocionale. Mënyra se si është faqur në media, shpenzimi i parave të tjera, kuptohet që qytetarët ka bërë me mlef. Ka qytetar që nuk kanë para për të mbyllur muajin, për të paguar faturat. Ndërkohë në anën tjetër kemi para të shpenzuara në mënyrën nuk e vjen më, domethënë se janë shifra shumë të larta, të cilat normalisht çojnë në kriza mendore. Gjithsesi, Zergon, e ke gati megafonin për sot? Po. Okej, okay. Mirë atëre. Edhe neve do të jemi në ndjekje sipër të protestës në orën 12 është paralajmëruar. Normalisht është ditë e hënë, po e shoh edhe akoma titruar skandali i vjes të bankës, pra paralajmërohet protestë në orën 12 në sheshin Avni Rustemi. Po, doja të çarçoja diçka po, se sheshi Avni Rustemi, po, sepse ka një po themi konfuzion në mënyrën se si shihet. Sepse aty kemi një dek të bankës. Jo, aty nuk është dek të bankës, aty është vendi ku qëndron guvernatori. Në këtë, është selia e guvernatorit, ndërkohë që Banka e Shqipërisë është në rekonstruksion dhe ka një 2 vjet 3 që ka nisur. Po. Dhe qira vjetor ishin 6 milionë euro. Nuk e di në pjesën e. Ishin në përgjithësi qira. Qirat janë shumë të shtrejta, mënyra e shpenzimit dhe prandaj thash duhet ngritur një komision hetimi parlamentar për të kontrolluar mënyrën se si janë menaxhuar paratë, si janë investuar, çfarë lëvizje financiare mund të ketë patur banka me bankat e nivelit të dytë dhe kështu me radhë, çfarë tarifash ka përdorur banka. Okej, këto janë gjithsesi pjesë e kërkesave. Që normalisht pjesë e kërkesave, po është qytetarët kanë nevojë që ajo bankë të jetë transparente. Okej. Okay. Ka shi popullit i cili e kërkon këtë ose duhet ta kërkojë dhe për ta kërkuar duhet të jetë në protestë, të vinë në protestë. Në këtë mënyrë besoj se do fillojnë që edhe institucionet të jenë më të përgjegjshme në mënyrën se si kryejnë punën dhe titullarët e institucioneve të jenë më të përgjegjshëm. Okej, okay, jemi në fund sikon përpara se energjia filloi të ulë ras. Unë të përshëndes dhe të uroj shumë suksese sot. Pra sot kërkohet largimi me titra dhe nëpërmjet ora live-it patjetër në vazhdim si do të ndiqni se çfarë do të ndodhë me protestën. Unë ju përshëndes, takohemi sërish nesër në orën 6.